You are a critical moment in your history. Jeni në një moment kritik të historisë suaj. Duhet të vendosni literalisht se në ç'rrugë do të shkoni. Do të shkoni përpara apo do të ecni pas? Kush do ta zotroj vendin tuaj? Do të jetë krimi i organizuar? Dhe vetëm oligarkët? Apo do të jenë njerëzit normal, ata që edhe kanë mundësinë për të zotëruar prona, për të zhvilluar prona e për të bërë të pasur, ju duhet ta vendosni. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Ambasadorja e Shtetit Bashkuar të Amerikës, si ka gjithë kohë këtu, më në fund të lëshon një alarm. Alarmi kuq. Që ndoshta duhet lëshuar me kohë për shkak të se krimi duket se shulur këmbëkryq në Shqipëri. Në fakt SBA, institucionet më të rëndësishme të saj, Departamenti i Shtetit, e kanë konfirmuar vazhdimisht këtë fakt. Në raportet e tyre vjetore, ata përcaktojnë qartësisht se çfarë ndodh. Por ndonjëherë, ata që vinë përfaqësues këtu, ambasadorët dhe të tjerët, bëhen si ne, sillen si ne, flasin si ne, ndonjëherë vishen dhe si ne, dhe mendojnë si ne. Për të folur për situatën e krimit, por dhe të korrupsionit, për cilin qeveria dhe zonja Kim na treguan tre ditë rreth më parë një gjë tjetër, që korrupsioni është duke u luftuar shumë fort këtu, dhe në një telenovel që ne ndoqëm për tre ditë rreth, ku qeveria kishte vendosur mbushur një sallë madhe, ku të tregonin se si do të luftojë korrupsioni. Unë kam sot të ftuar në studio Claudiana Lala. Claudiana, faleminderit që do të bisedojmë sot për problemet që sapo folëm. Paran Soko, Arman Shkullaku, Arjan Çani, faleminderit shumë që keni ardhur. Mesa të shkullau, faleminderit. Ndërkohë në lidhje direkte, unë do të kem sociologun shumë njohur, Gzim Tushi. Profesor, mirëmbrëma, faleminderit që do ndihmoni, që kontriboni emisionit tonë për mbrëmjen e sotme. Kohë e vështira, apo jo? Do të thënë, aturisht, këtu ku jemi ne, ka që vështirë. Pak metra më poshtë, eksplodoi një makinë, doli i zoti saj dhe tha ndim, ndim dhe iku dhe ka ditë që gazetarët flasin për këtë. Por edhe sot është vrarë njëri tjetër, apo dje, Lodi? Mos gaboj. Çdo ditë. Shkodër çdo ditë tu vriten njerëzit. Ky një gjë vranë shkodër ishte. Krimi është bukur e përditshme. Goxha moshë kaluar, ë? Ky që shkreti që kishte sot në Shkodër. Tani profesor, faleminderit, siç e thamë, zonja Lala, krimi është futur në çdo qelizë të vendit. Mund na bëni një përshkrim, dua një gjë sintetike shumë e rëndësishme sot për emisionin. E përmison sepse ka një rregull shpesh është një parim të si unë nuk është se e ndjeka, që kur flitet, që flitet vazhdimisht dhe pasaj tregohet dhe si u vra, si u yri këtu, si doli, si u hapë gjysmë dera, si u yri plumbi, si kaloi majta, si djata, si gjaku, skuqi. Këto element, do me thënë, janë shumë të rëndësishëm. Por në momentin që ndonë njara, ne sot do të përpikjemi të bëjmë një ekspoze, unë dua prej teje, me mjaft dinamik, nëse do të mundesh, në bëni një përshkrim të ngjarjeve më të rënda kriminale që kanë ndodhur kohët e fundit. Atëherë, do të nisim nga ngjarja më e fundit, që është atentati mafios sipas meje me eksploziv ndaj Aleksandrit Sadikaj, një personazh shumë pamit parë, shumë panjohur për policë, edhe për policinë vet, për shkak të moshës re, por edhe për faktin se pjesë më të madhe të jetës kishte jetuar si emigrant në shtetin grek. Sipas hetuesve, duhet ta them sasinë që është përdorur për shpërthimin e automjetit të tij, sepse dua të dalë edhe diku tjetër, është përdorur rreth gjysmë kilogrami tritol për ekzekutimin e tij. Ishte, në fakt kishte shumë kohë që nuk kishte patur një ngjarje të tillë dhe është shumë e rëndë për dy arsye. E para sepse ka ndodhur në një nga rreth rrotullimet ku ka një trafik të shtuar dhe sigurisht që tek rreth rrotullimi tekut që ka një qarkullim të automjeteve, ka shumë fëmijë që shkojnë atje sepse shkojnë qendrën tregtare dhe kjo ngjarje ka krijuar shumë panik dhe pasiguri tek qytetarët. Un kam takuar dëshmitar të cilët e kanë parë nga afër atë ngjarje, ka qenë shumë e rëndë për ta. Dhe çfarë tregon kjo? Tregon që krimi është bërë shumë radikal, është bërë shumë i ashpër. Në këtë mënyrë ata që kanë patur interes për ta ekzekutuar kanë shprehur, kanë treguar shumë lehtë. Kanë dashur të treguar dhe të tregojnë dhe të përqejnë mesazh.
Dhe në këtë kuptim, ngjarjet me eksplozivë, të cilat kanë qenë shumë ta kanë pasur në target edhe zyrtarë të policisë kohët e fundit, po vetëm rasti i fundit ka qenë me pasojë vdekjen, sepse rastet e tjera kanë qenë që nuk kanë shkaktuar lëndime të shumta. Ka krijuar një klim terrori tek qytetarët. Dhe për këtë arsye, rendita të parën jo për faktin se ka ndodhur tani së shpejti, por për mënyrën e ekzekutimit. Një ngjarje tjetër që duhet ndarë, ka qenë atentati me eksploziv ndaj prang gjinit, një personazh me shumë dritje në botën e krimit, i ndodhur afro një vit e gjysmë më parë, por në krye qytet. Kur ky se beq janë shumë mezi. Afro një vit e gjysmë më parë, por në krye qytet, në afërsi të ish në Sharakut, në Tiranë, është përdorur pa aty e njëjta sasi. Për fat mirë prang gjini arriti të mbijetonte, ishte kalvari gjatë i ngjarjeve në përplasje mes dy fiseve në zonën e Mirditës. Familjes Gjini dhe Reqi, i kishte parapri dhe një tjetër atentat i mirë organizuar, atentat i rrallë për nga mënyra e kryerjes, që ishte atentati me snajper ndaj ati që konsideroi si kundërshtari i tij Kastriot Reqit. Do më duhet të ndaj një tjetër ngjarje, mendoj që futet në ato ngjarje që ka patur një përgatitje shumë të madhe, por edhe për shkak të kalvarit, konflikteve shumë të forta, Mont Çekiqi, ka qenë një ndër njerëzit shumë pranë Larin Dervisha e tishantar i bandës së Durësit, për nga mënyra se si është ekzekutuar, për çfarë ai përfaqësonte. Se ti raditi Durësit i Vlorës i Elbasanit, dhe më thënë në çdo qytet ka banda dhe veda. Atëherë, kemi disa qytete problematike. Po? Tirana ban vëndin e parë, sepse ndërthur shumë interesa. Ndërthur interesa biznesi, interesa krimi e tira me radhë. Më pas shkojmë në Elbasan, që kote fundit ka patur një seri ngjarjesh nisën në vitin 2018 në masakrën e Bradasheshit, aty ku u vrajnë Drita Alibej, i cili konsideroi dhe njëhe me noftë në Tarzani, po konsideroi një peshë e madhe në trafikun e drogës, dhe më pas atentatet kanë qenë seri për të mos përmendur emra se janë shumë në radhë. Durrësi pa diskutim që ka një kriminalitet të shtuar, ka patur atentate mafioze më i fundit, ishte ai ndaj një personazhi shumë të njohur me nofkën Maneci, i cili u vra në biznesin e ti, një personazh që për shumë kënd mund të mos thot asgjë, po për mua si gazetare kronike është të mbyllur goja e njërit prej njerëzve që mund të jepte prokurorisë, policisë, por edhe institucioneve lizbatuese të dhëna për shumë ngjarje në këtë vend, që nga vrasja e ish gjyqtarit të Skerilajt Konomi deri tek vrasja oficerëve të policisë e tjera me radhë. Pra ishte një personazh që kishte dieni për shumë ngjarje kriminale. Një ngjarje tjetër që duhet ta evidentoj ka qenë atentati me snajper ndaj Ardian Çapjas, edhe ai ka qenë një atentat i mirë organizuar, duke qenë se Ardian Çapja ishte në kulmin e luftës politike, policia e shtetit dhe qeveria e konsideron të atës si kreju një grupi kriminal që urderon të vrasin me pages, pati një atentat në distancë, për fatë mira i mbjetoj, kemi dhe atentatet në Nikël, ju do thoni pse po ndalem këtu, se janë shumë të rëndësishme. Në Nikël kemi patur në Shenjestër, në dy raste, Marklen Hakën, ish antar i bandës së Niklës, atentati parë, përveç se fisi i Haka është shumë i dëgjuar, ka shumë personazhe që kanë shkuar prapa hekurave, ka patur përplasje të ashpra me policinë. Po, në atentatin e parë që ka ndodhur në 2019, pikërisht në natën. Vrarë ky ishte? I është vrarë Halla, që ka qenë edhe ky është shqetësimi më i madh Halla e tij. Është si është qelluar ky dhe ka vdekur Halla. Po, më lërë ta sqaroj se u ndaj evidentova si ngjarje. Në 21 shtator, mos gabohem, Shqipëria u trondit nga tërmeti i parë, nëse ju kujtohet. Jam ndodhur personalisht në spitalin e traumës për shkakun se isha me kamera shumë afër spitalit duke ndjekur shtëpitë e dëmtuara nga tërmeti dhe pritej të vinte aty për të vizituar të lënduarit kryeministri i vendit. Një moment vizita e zotit Rama për të takuar të lënduarit nga tërmeti u anullua dhe jam informuar në atë kohë nga një zyrtar policie që ishte anulluar për faktin se kishte patur një atentat në Nikël. Me thënë të drejtën, kur mbriti Marklen Haka i plagosur, nuk po e kuptonim dot, sepse shumë njerëz që shoqëronin, shumë makina të blinduara, shumë shoqërues, mbritjet e Renea. Pra ne nuk po e kuptonim dot, ne gazetarët, sepse ishim në distancë. Ju jeni të gjithë tani këta dhe personalisht besoj që kush ishte këta. Sepse ishte shumë i rrethuar, ndërhyri dhe Renea, forca speciale ishte Garda e Republikës. Në momentin që kam mësuar emrin, atëherë e kuptova që aty kishte ndodhur një ngjarje tmerrsisht e rëndë, ishte qelluar me 100 plumba nga 6 persona të armatosur, të cilët kishin mbajtur dhe kamuflazh ushtarak. Si ishte qelluar nga 100 plumba dhe vinte në spital, nuk ishte mbaruar. Mbietoi dhe për fat të keq u vra halla e tij shpresa Basha, një viktim kret kolaterale. I njëjti personazh i cili mendoi që nëse do të vendos një ditë të flas për drejtësinë,
nxjerr shumë histori që kanë lidhje dhe me politikën dhe këtë tani, me përgjegjësi plot, po i mbjetoi një tjetër atentati vetëm pak ditë më parë në Nikël. Një ngjarje tjetër që zoti këtë të njëjtin njerëz. Po, është hera e dytë që është qelluar në Nikël. Një ngjarje tjetër që unë duhet ta ndaj është Demir Backa. Një ngjarje në Fier, në fakt Fieri nuk është se shënon shumë ngjarje të rënda, sepse Fieri në botën e krimit është më i heshtur, ka ato fjet e veta, ka një lloj aleance mes grupeve kriminale, nuk ndërhyjnë në territoret e njëri tjetrit dhe unë kam konsideruar vrasjen e Demir Backës si një çekuilibrim të botës nga ise, së me qira fjala. Si nga Koça duket? Është jo, janë jo, është origin. Në mos gabohem, është me një origjinë të hershme se si jam marr shumë rastin në atë kohë nga Kosova, në qoftë se jam sakt, po duhet ta korrigjoj që ta ti kthehem dokumentit. Edhe nga Skapaj që rasti i fundit që un do të ndaj, është rasti i Bardhok Planajt, personazhi i cili njihet me Novkën Kumbari në Shkodër, i skeduar, njëri që mbështeste politikën, ishte hapur në zgjedhjet e fundit parlamentare, mbështetet një kandidat i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kishte qenë ekuilibrues mes grupeve tradicionale në Shkodër, dhe vrasja e tij për fat keq ka hapur edhe një kalvar hakmarrjesh, përplasjesh, gjakmarrjesh në jo vetëm qytet, por poshtëritet më pas në drejtim të Lezhës, Nikles e tjerë, sepse kjo ngjarje mendohet se të gjithë zanafillën e ka pikërisht në Nikël dhe nga ky personazh që përmenda më herët, Marklen Haka. Besoj të kem qenë e kuptueshme për publikun, sepse janë shumë personazhe, nëse ke diçka tjetër shtesë, mund të më pyesësh që unë të sqaroj mbase. Ja, unë me gjithë këtë që përmendë ti tani se edhe sikur të ulem për të mësuar, që të më pyesin nesër në shkollë, po themi. Ja, më të bëj një pyetje unë. Ban mend ndonjë emër nga këto i tha Klodi tani? Jo, nuk i mbaj sepse. Jo, tani ti tha para disa sekondash. Ti po të them unë më thua një nga emrat i tha Klodi. Ban mend gjë? Po ky i fundit po që u vra këtu te ne poshtë edhe mbahet mend. Ha një herë. Po. Jo tani. Cilat janë bandat? Atëherë me gjithë emrat e gjitha që përmendë ti. Cilat janë bandat që zotorin në Shqipërinë se që është? Dhe ku operojnë ato dhe a ka bashkëpunim të krimit me shtetin se nëse shteti që nga ka qitë dobut pastaj, që të t'i ndaloj këto një pjesë ndërmose, po themi, se si ndalon... Ka bashkëpunim, por rastin në Redin Dumanit nga tregoj që shteti ka bashkëpunim me krimin, sepse në rastin e... Jo, do dalim, tani pas kësaj pyetje jemi te Dumani. Po pa tjetër, po e nisa nga Dumani për jo, duhet të më numërosh bandat më të rëndësishme. Po pa tjetër, ne kemi në Elbasan disa grupe të cilat kanë qënë grupe tradicionale. Do më thënë, grupi Qapja është njohur historikisht në qytetin e Elbasanit. Një, është Qapja. Grupi cili vion për vitesh e vitesh në funksionon. Kundërshtarët e ti janë përfolur ose më sakt ka patur një përplasje me atë që njëhet si grupi ku merë pjesë edhe Suel Qela dhe dhëndri i ish kërë bashkjaku të Elbasanit Qazim Sedini. Pra, këta janë të dy së bashku. Kjo është bandë tjetër, pa janë bashku? Është grup tjetër. Pra, Suel Qela dhe Sokol Sanxhaktari janë të njëtin grup, njëhen si kundërshtarë të Qapjave. Çuditërisht në Elbasan, janë kohët e fundit dolën në pa dy grupe të reja kriminale. Grupi Alibej, cili ka qenë shumë radikal dhe ka dyshoj që të ketë prodhuar të pak të në 13 viktima, dhe kundërshtarët e tyre janë grupi Qopja me bazë në Dubai. Tiranën, mos më kërko të them emra, jo për çështje frike, por janë aq të koklavitur grupet kriminale, po të pak të në djenin si time, sa cop grupe janë aq të ndërthurur. Sa janë bashk, janë edhe veçma. Sa janë me njërën palë politike, aq janë edhe ndryshe. Besoj që për shumë grupe, sot unë jam në pamundësi për të folur, sepse kam të dhëna dhe informacion që ata operojnë, por nuk ka asnjë dokument zyrtar që të më mbroj mua të nesër me ligjërisht. Por në çfarë kam parë në Tiranë, janë të paktën 3 ose 4 personazhe të botës së krimit, edhe brenda burgjeve, që po shtrin ndikimin e tyre në tendra koncesione tjera me ratë. Si, në tendra koncesione? Po, marin, po ne do kthejmë prapë te Dumani, sa ty duket sikur shkon. Po të shikosh rastin e fundit, duaja e njërit prej të kërkuarve, të arrestuar aktualisht, fiton dhe tendra. Shkojmë në Durrës, ne kemi patur historikisht, ka qenë grupi Lulzim Berishës, i Plarin Dervishajt, kemi grupin e ati që njihet me Novkën Rumi, po të shkojmë në Fier, Rumi qa është, si loj vere, jo, Rumi është një nofk, edhe besoj që këtë do duhet ta një e ylli, dhe më pëlqen ironia që bën, është personazh i shumë përfolur i cili u plagos në atentat me ish prokurorin Arjan Doj. Një grup kriminal shumë i fuqishëm, kemi më pas grupin Avdyla në Shia, i arrestuar, i skeduar, i liruar, me ndikim politik në shilbjerje votë dhe tjera me ratë. Po të shkojmë në Nikël, kam përshtypjen se ke shumë qartë se si funksionojnë grupet kriminale, aty kemi të fortin e Niklës Durimbami, kemi Marklen Hakën,
kemi Gentian Bejtian, më herët e në Verstafukën, pra kemi i cili është dukur pa gjurë, ka një sër personazhesh. Shkodra njihet, Bajra dhe Liqët në një luftë të përhershme me njëri tjetrin, Bardhok Plana ishte njeriu që i mbante distancat mes tyre, ai u ekzekutua, tashmë nuk di se ku do të përfundoj filli. Këto janë qytetet kryesore problematike. Këto janë, po më juk, fjeri këto. Këto dhe mua të Vlora, Vlora ka një karakteristik. Ka shumë banda, po e dimë. Vlora ka një karakteristik tjetër. Vlora, përgjithsisht, ata që konsideron kreret e grupeve, nuk qëndrojnë në qytetin e Vlorës. Ata janë kryesisht vendosur me bazë në Spanjë, në Holandë, në Belgjikë, në Amerikën Latine dhe po të shikosh, përgjithsisht edhe ku ndodhin ngjarje këto që janë pra njerëzit e parë skeduar me rekorde që shoqërohen. Domethënë shefat janë të emëruar jashtë. Janë absolutisht të vendosur, janë jashtë shefat. Normal. Për të mos thënë pastaj trafiku drogës e ka aq shumë sa nuk besoj se mund t'i interesojë njeriu, sepse ne kemi pafund sasi të mëdha droge, sa që kapen, sa që kalojnë. Atëre të pyetja unë në fillim fare pak për Klodin dhe pastaj do ta rimarrim kolegët, Arjan, lutem të drejtë vëmendje. Po shoh lajmet pra se mos bëzit në një tani të themi. Po jo, po nuk shikon lajmet tani se ti o to flas. Siguroj që do jesh më mat ke gjën këtu. Jam po dërgoj për emisionin. Po hajde dila atje dhe jep lajmet e Ndrimeksit. Po jo, po u vra njëri tani, do të themi. Mbyllun këtë dhe jep. Po jo, po u vra. Po u vra tani let vritet ata, po. Po ta themi. Vrasje freskët nuk i marrim ne, ose un kam emision tjetër. Un nuk jam edicion lajme. Po thash ta fusi. Po jo, bra. S'është përgjësia jote? S'është, është. S'është fare jona kjo. Tani, çfarë na treguan rrëfimet e Nureddin Dumanit? Unë për të parë, unë kam lexuar pas lexu shumë letërsi, rininë e time ndoshta edhe letërsi të këtij lloji të verdhë me personazhe të tillë të krimit e të gjitha, më të tmeshme. Jam dakord me ju fare. Pse? Kemi patur në 2005 ne të penduarin e bandës së Durrësit, një penduar me një saktësi të jashtëzakonshme që provoi 11 vrasje dhe atentate pa fund përfshirje politike. Kemi patur më pas të penduarin e bandës së Lushnjës. Nureddin Dumani, duke qenë se është masivizuar pak media dhe unë në atë kohë shkruaja nga Gazetën Shqiptare, printi ishte më i vështirë për të shpërndarë etj. Etj. Ka patur, ti po thua nuk është ashtu. Ato vinin nga 2000 deri në 200-300 mijë euro një vrasje. Po, dhe njëta situatë ishte edhe në atë kohë. Ti ishte shritur çmimi në raport me çfarë ndodh në këtë vend, siç rritet çmimi i vajit, është rritur edhe çmimi, janë rritur edhe çmimet e vrasjeve. Pra thjesht është tamam inflacion dhe tre. Me makinën edhe për të vrarë, nafta është 2000 lekë. Mua nuk po përshtypje si gazetare e kronikës, sepse mbaj mend që rrëfimet e Adriatic Colit më beso, po të kthehesh dhe ti lexosh dhe po të hapësh faqet e Gazetës Shqiptare, kupton që janë të denja për një skenar filmi hollywoodian. Këto na bën përshtypje sepse duke qenë se po flitet, shumë keni harruar. Absolutisht, dhe besoi shkullak ku bie dakord, kanë qenë rrëfime trondice vrasi ky mesuze Julian Sinanaj. Pra ka patur shumë penduar. Problemi është ai rasti i Dumanit. Ai ka qenë simpatik shumë. Po bandën e Lushnjës, ai që si vras bandën e Lushnjës atë gjatë Coli. Jo, Petrit Liçi, te Lushnja ndërkohë Durrësi kishte bandën e Coli kishte Durrësi. Atë nuk e promovuan shumë për shkak të atë simpatikë. Zoti Rakipi, e di kush është problemi në rastin konkret, çfarë na dëshmoi Dumani? Na dëshmoj që në qofë se më përpara një grup kriminal kishte një krat të djath të armatosur dhe funksiononte vetëm me disa njerës të besuar për të kryer vrasje, rasti Dumani na tregoj që grupe kriminale kishin pajtuar një skuadër vrasësish dhe e kalonin sa tek njëri tek tjetri. Kjo është gjë e pare e re që Dumani na tregoj. E dyta, në qofë se më përpara ne kishim një ekzekutim dhe kishim një djegje makine për të zhdukur gjurmët, rasti Dumani na tregoj që këta po ndiqnin një strategji tjetër. Merrin, bënin vrasjen e makinën e shkatronin në servise, prandaj pati dhe vrasje të pronarëve të serviseve. Rasti Dumani na tregoj që për të eliminuar kundështarët, personat caktuar të botës krimit, në rastin konkret Martinaj që kishte porositur për të Ervis Martinaj për të vrarë Indrit Doklen, i kishte dhënë Nureddin Dumanit sipas rrëfimeve të tij dhe unë nuk e di se sa kjo do të provohet. 500.000 euro. Ju do thoni, mbase për botën e krimit nuk jam shumë, por ai ishte i gatshëm ti thoshte, vendose shifrën vet, mjaft që ta ekzekutosh. Ka të vrisë këtu me 500.000? Indrit Doklen ish antar, ish kryetari në njërit prej faksioneve të bandës së Durrësit, po. Tani çfarë tregon? Por ajo çfarë ne kemi parë nga dëshmia e Nureddin Dumanit, unë kam thënë disa studio po e ri përsërisë. Është vetëm maja e icebergut. Në informacione që unë disponoj, ka shumë emra, shumë personazhe,
që nëse SPAK do t'i shkoj deri në fund. SPAK-u pse kishte dhënë urdhër media? Ja, do të kalojmë aty, se kam, e kam. Tani të lutem, të ndjekim rrjedhën. Dumani, shkullak, Dumani, ju i dëgjuat, keni dëgjuar gjithë të kohë, shkullak, të lutem. Po dëgjoj. Se keni një... Po se... Rëfimet e Nureddin Dumanit, ju ma i petën e se të njeri i njohur i media, se gjithë analist, nuk që përshtypje të lanë ty? Si kam djekë të Dumanit? E di që është historie një të penduari që kam dëgjuar që njërë ka dalë Artan Hoxha, ka thënë Ilir Meta ka porosit një vrasje, njërë ka dalë njëri ka thënë do vrisë një pronar medjash. Me thënë drejtë janë dukë spekulime, vetëm gjë që mund ka shqetsu, në këtë rast ka qenë urdhri prokurorisë sot i SPAK-ut. E për të kalem të pyetje. Tani, se ka vrar ai, se di. Do ishte i super paguar për të bërë vrasje. Po, ka për nuk për llogarit çapa e vektoi Diklodi apo për llogarit atij, kupton? Të vrasë me pagesë. Ai kishte vepruar si një skuadër vrasësish me pagesë për llogarit të disa grupeve kriminale. Më shqetësoi dhe një gjë tjetër ylli, se në gjithë këtë histori e di çfarë ndodhte. Janë vrarë dhe njerëz të cilët nuk kishin asnjë faj, është vrarë një grua në Durrës, vetëm se kërkonte drejtësi për të birin. Një avokat sipas Nureddin Dumanit kishte paguar para, pra ofronte para për të vrarë gruan e tij. Klodi, të lutem, tregoj, u kthye edhe mbrapsht në retrospektivë dhe tregoj disa të tjerë të penduar apo të papenduar apo të kapur. Dhe kjo është, kjo që dëgjon njeriu tani është një tmerr i madh për mua, ndoshta ju unë ndaj hodha këtë pyetje për diskutim, ar janë për të kuptuar që oreç ky pasi kryeson një skuadër vrasësh, ku shkon vrasja nga kaq në kaq para, do thotë që ky është një ueser në plot, e kupton? Është një vend i degraduar në atë masë që ne befas del një tillë rëfen dhe ne kuptojmë që ose këtu më tante e rruga ku ndodhi kjo që jemi ne. Pra, kjo është pyetja ime. Ju bën përshtypja joma, çfarë mendoni për këtë? Po. Atëre, edhe unë nuk futem fare në detaje sepse nuk më ka interesuar. Nuk më intrigon fare mua personazhin vetvete, se s'do ta njoh fare. Ajo që më intrigon ti kush është ylli? Ja thashë Klotit para emisionit. Ëh. Se Kloti merret me detaje pra, prandaj them unë që është kot që unë ose shkullaku shumë. Janë detaje këto, unë po them. Ky njeri është superpaguar për kohë me radhë. Do flas fenomenin. Për fenomenin. Do të them dy llafe. Këtë po pyet. Dy llafe fenomenin. Jo thuaj 40, 200. Jo, më shkurt fare. Unë kam vetëm një detaj që më intereson ta them, valla. Në qoftë se, pra, unë si gazetar që kam një provojë shumë të gjatë në media tashmë, mua valla, më është lodhur ai shumë veshi. Nga emra pa fund, prandaj dhe brabatuzi i thash Yllin, ban me to emra. Mirë bëre. Se mua këta e kam thënë në emisionin tim, duken një gjithë njësoj. Do të them, nuk kanë asnjë si quhen. Pra, un jam i bindur dhe na i tregon realiteti këtë gjë, që një bie nga këta me qindra ngrihen. Patjetër, pra nuk ju shqetëson zoti Çani. Ja një sekondë mbaroj. Ta mbaroj Çani. Edhe një herë. Më shqetëson, po kujdes. Çani do thotë që shqetëson, nuk beso se ka njerëz që shqetësohet. Para më shqetëson, unë do të kuptoj këtë gjë. Minutë. Në këtë vend unë kam në pritshmëri që do ndodhte ndryshe. Bile pak po ndodhin. Në këtë vend, për mua pak vrasje po ndodhin, do ndodhi edhe më shumë. Pse? Sepse këtu jeta në përgjithësi publike është e inkriminuar. Nuk vlen, ëh. Është e inkriminuar dhe jeta nuk ka vlerë. Në Shqipëri jeta nuk ka vlerë. Nuk ka vlerë. Ylli, ai do thoshë është kjo. Në çështë mua dikush më thotë që nga dëshmitë e këtij Dumanit apo të gjithë Dumanëve të tjerë që kanë dëshmuar përpara. Dakor, me që ti thua që jemi si në Western. Dëgjoni Ylli. Po po. Çose mua më thua që në fund tunelit këto dëshmitë e këtyre si Pandehu do marrin me vete politikanë të niveleve të larta, do ishte i zhdukin nga faqja e publike, atëre po, unë do isha futur në detaje do më interesonte. Pra në çose këta marrin me vete në këto dëshmi njerëz rëndësishëm që menaxhojnë taksat tona, ore. Dakord? Por në qoftë se unë në fund ditës marr vesh që këta veprojnë për llogaritë të tyre, bëjnë pagesa vrasjesh dhe në fund të fundit nuk implikohet asnjë njerëz politikës, atëre what the fuck? Kujt i plasi ju? Është kaq e thjesht, vëlla. Kujt i plasi? Profesorin, të lutem, nëse e kemi regjia. Po. E dëgjove Arianin, profesor? Ja nai shumë. Po e dëgjoj. Sa unë ngatroj emrat dhe kujt i plasi thotë në. Jo, jo, në çështë s'ka. Jo kujt i plasi. Jo në pikpamjen. Jo në pikpamje, jo në pikpamje politike pra. Do të thonë nuk ka asnjë interes publik për mua kjo gjë më valla. Njerëzit, unë e di që kanë tendencë profesorët të shohin gjak. Sa herë që shohin gjak ndalojnë. Keni parasysh shembullin e? Ja ta futim profesorin bisedë. Në këtë rast mua më intereson te fenomeni vetëm nëse përfshin me njerëz politikës që janë të lidhur me këtë. Në qoftë se këtu s'më dalin mua njerëz politiku nga dëshmitë e këtyre, atëherë çfarë vlere kanë këta valla?
Këtu duhet i lutemi Zotit që ne mos ndodhemi pranë tyre në momentin që ata vriten. Okej. Okay. Është kaq e thjeshtë. Okej, okay, bukur. Profesor. Po, unë jam dakord me arsyetimin e Arianit që thotë është e vërtetë që çmimi i jetës në këtë vend ka rënë për tokë. Domethënë vlera e jetës, fakti që niveli i kriminalitetit ka marrë për masa të tilla pa kontrolluar, është jashtë çdo përfitimi. Domethënë gati shoqëria ka marrë, duket sikur jetojmë jo në një shoqëri normale, por në një spital psikiatrik ku ka njerëz të çmendur që mund të bëjnë krime me gjak të ftohtë dhe kryesorja është edhe nga ato që tha Klodi, ideja që të del dhe që të bind është që këtu bota e krimit jo vetëm po strukturohet mirë, po organizohet mirë, po kam përshtypjen që nëse do vazhdoj ky temp, ky ritëm, ky intensitet, ky zgjerim i kriminalitetit në shoqërinë tonë, ai ka rrezik të bëhet i papërballueshëm dhe atëherë do të thotë që është situata është akoma më e vështirë. Unë vërej një gjë, emisioni juaj është shumë interesant, sepse sot në botë ka një diskutim shumë të madh lidhur me këtë njeriu në sotshëm që ata e quajnë ka shumë filozof, shumë sociolog, që thonë janë të meta të species. Tre të meta kryesore janë të species, të cilat ne në shoqërinë tonë kemi tashmë të agravuara në mërmasa të mëdha. E para është shkelja e ligjit, e dyta është korrupsioni dhe e treta është krimi. To janë tre të meta që i po i shfaq njeriu dhe po të vini re, të tre këto i kemi të shkeljen e ligjit. Krimin në shoqëri, shkeljen e ligjit, edhe të tre këto janë që kanë ndikim jashtëzakonisht të madh. Unë gjykoj që ka një strategjia e kriminalitetit në shoqërinë tonë duhet vlerësuar shumë. Ka dy gjëra që janë. E para njerë që është kriminelet jo vetëm thash po organizohen, jo vetëm po strukturohen, por në një farë mënyrë po krijojnë një lloj pushteti. Profesor, të ndryj një moment vetëm, të lutem. Urdhoni. Shiko sa e thjeshtë. Ne jemi gazetar dhe lvizim ndoshta edhe ju, po sidomos të fqinjit, vendet fqinje lvizin vazhdimisht. Kjo nuk ndodh në Greqi. Nuk ndodh në Montenegro, nuk ndodh në Serbi, nuk ndodh në rajon. Në këto përmasa, jo. Në këto përmasa, në mënyrë absolute, jo. Dhe në Montenegro ndodh. Jo, ka i shumë. Montenegro nuk ndodh, shkullak, në absolutisht në këto përmasa. Absolutisht, jo. Kështë banalizuar, fanë, më kështë banalizuar. Atere, profesor, pse është ndryshe? Shikoni, këtu është ndryshe për arsye sepse në një farë mënyrë, ne 30 vjetë për para raportet e shoqërisë dhe të shtetit me krimin kanë qenë të krejt tjetër, kanë qenë raportet diktatoriale, në një farë mënyrë, ishte shtet kriminal në kuptimin diktatorial i cili thyen të dhëmët krimit ordinerë. Dhe ne dolëm nga bota e totalitetit me një njeri i cili vetëm ka qenë i frikur. Dhe kam përshtypjen nga njerën theme dhe të librat e mi, kriminaliteti zjeruar nga njerë duket sigurisht për fatë keq paradoksalisht kosto e lirisë. Do me thënë, është një shpërdorim i lirisë në shoqërinë tonë, fakti që është zjeruar ka shumë kriminaliteti. Po kam përshtypjen që ka dhe arsye të tjera. Domethënë që ka një indiferencë publike. Gjithë lufta e kriminalëve sot është që të na bëjnë ne që të heqim dorë nga qoftë nga denoncimi qytetar, qoftë nga përballja. Krimi nuk kërkon vetëm forcën e shtetit, se kjo do ta them. Po kërkon së pari një reagim qytetar për ta denoncuar këtë lloj krimi, që nga i krimi i vogël i lagjes i komunitetit deri te këto krimet janë të organizuar dhe që kanë pasoja shumë të mëdha. Së dyti është edhe roli i shtetit. Në qoftë se shteti bëhet pal apo mbyll syt, bëhet indiferent, ata e kuptojnë, kriminalët e kuptojnë dhe e dini pse po zgjerohet. Ata po zgjerohet, krimi po zgjerohet sepse pikërisht kuptojnë që shteti po tregon tolerant dhe jo këmbëngulës në zbatimin e ligjit dhe pa arrin një moment kur në kjo lloj përballje midis shtetit dhe krimit, sepse në fund fundit është një detyrë e shtetit kjo për ta zgjidhur. Jo, shteti ngriti. Shteti, qeveria ngriti një mekanizëm e cila shërbeu vetëm si quajë. Ofolë shërbeu te parazgjedhjeve, zgjedhjeve të përgjithshme, zgjedhjeve politike dhe pastaj gjërat u rikthyen përsëri në gjendjen e parë. Ose të themi një gjë tjetër, për shembull, njeriu që sulmohet sot me të gjitha që është pallu dhe nëngrada etj etj, kur erdhi në pushtet në vitin 2005, profesor, luftoi bandat dhe burgosi shumë kriminalë me idenë që krimit po i hape rrugë, fiton terren dhe gllabron edhe pushtetin. Mos ndoshta kemi ndonjë gjë për të thënë këtu. Po, jam i bindur që... Berisha i trembur nga kjo që... Kriminelet bëjnë testimet të sakta, i kanë aparatet precize.
për të matur fuqinë e shtetit, indiferencën, luftën me gjasme, i den nga njerë që le të hanë kokat e njëri tjetër, që është një teze hedhur dikur, po që është e papranueshme në një shoqëri. Në fund të fundit, nëse do e lëmë që të zgjidhen problemet manumilitari midis bandave apo midis individëve, atëherë do të thotë që kriminalizimi i shoqërisë është i plot. Pra, bashkimi indiferencës së shtetit, ose i qëndrimit jo të vendosur, me atë të shoqërisë, kjo është një gjë shumë serioze. Ka një debat shumë të madh, dhe unë kam ndjerë dhe në shoqërinë shqiptare, jam i bindur, po të bëni testimet që cilat janë shkaqet e kriminalitetit dhe çfarë duhet bëhet me të, opinioni publik reagon në mënyra të menjëheshme dhe të rivendoset dënimi me vdekje. Dhe ky është një lloj qëndrimi i përgjithsisht i konservatorëve që e konsiderojnë ekzekutimin, do të thënë marrjen e hakës nga shteti ndaj kriminalëve. Po e zgjidh kjo, profesor? Është në fakt unë them që forca ligjore e shtetit dhe ndështimi shtetëror duhet jetë më i fort. Absolutisht duhet jetë më i fort. Ndërsa përsa i përket dënimit me vdekje, edhe eksperienca botërore ka treguar që nuk është ai që jep rezultat të zbutjes të kriminalitetit. Përkundrazi, ka një tezë të dytë që unë e pëlqej shumë, është teza moderne e sotshme që duhet ndryshuar rrethanat. Ky kriminalitet që buron në shoqërinë shqiptare nuk është rastësor. Nuk është epifenomen që na vjen nga kozmosi apo nga çmenduria. Nuk është e vërtetë që ne shqiptarët jemi një spital psikiatrik me të çmendur. Ka rrethana, janë rrethanat, pra duhet ndryshuar rrethanat e shoqërisë tonë, ato që kanë të bëjnë me krimin, me bashkëpunimin e shtetit me kriminalët, nëse është pa diskutim. Përdorimi i zgjeruar i drogës, i alkoolit, dhuna në familje. Profesor, okay, të mos mend, shiko, të themi një gjë fare të thjeshtë. Se ju jeni një sociolog shumë i njohur dhe unë duaj një përgjigje të shkurtër thuaj për këtë problem. Krimi në Shqipëri, në në botë, sigurisht, se nga ato kemi mësuar dhe ne, gjeneron para shumë të madhe. Cilat të duhet të futen ekonomi? Ku i qonë krimi të para? Jo, diçka duhet di, profesori, se e një këtë shoqëri, sociolog është... Jo, se ku shkojnë lekët, them, zbesoj se e di. Po blien objekte, blien... Jo, po s'mu këtë profesori, them, për të pyrje. Po ndoshta e di, shkurt, dhe në mundu të aethë në tërjes të skaloj të soko, pas profesorit. Po unë e kam thirë sociologun për këtë arsye, për të tënë edhe një shoqëri që tani bën, shoqëri që është informale, edhe kriminale edhe informale. Kjo është diçka tjetër, thasë të the ku shkojnë lekët e krimit. Dhe ku shkojnë për të thotë pano, apëse. Se e kam thirë dhe po ka dhe material grafik, letë në e thotë. Pa diskutim, parat e pista që qarkullojnë në shoqëri janë karburanti kryesor që nxit kriminalitetin. Informaliteti i bashkuar me këtë përdorim kriminal kanë përshtypjen që i rrit akoma dozat e kësaj situatë të destabilizuar në vendin tonë. Do më thënë, unë mendoj që shoqëria shqiptare tani më është përball një krize kaq shumë të madhe dhe shëndeti i shoqërisë është kaq shumë i përkeqësuar nga niveli i lartë i kriminalitetit, sa të duket sikur paradoksalisht ky ekuacioni se si mund të zgjidhet është bërë kaq i vështirë, jo vetëm nga pikpamja sociologjike, por edhe nga pikpamja kriminale dhe politike, dhe kjo do të thotë që ky kam përshtypjen që ka ardhur momenti që duhet një ortek i përbashkët të gjithë faktorëve për të bërë një diagnostikim. Jo vetëm diagnostikimin. Okej, vetëm gjithë vazhdimisht. Okej, profesor. Por dhe jo vetëm diagnostikimin e shkaqeve të krimit, gjithë bashkë kundër kësaj sëmundje. Por njëkohësisht dhe format për të përballur me atë qytetarisht të shtetit. Jo, thot profesorit. Pano, edhe pano nuk e di ore se qeveria do ta bëj. Po ai thot. Jo, pyetja ishte që pyetja është që gjithë to para të bashkohen me gjithë bashkërisht atë di ai të luftojmë. Okej. Tani, zoti Soko, e njëta pyetje, krimi gjeneron në para shumë të madhe. Pa fund gjeneron. Tani, kjo para që gjenerohet kaq shumë, nuk duket ku shkon? Se ajo nuk futet të në përkyp apo jo? Shiko, mes nesh është. Shiko, këtu ka ndodhur, unë po them vetëm fenomenet tektonike, ekonomike që ka ndodhur në Shqipëri. Kursi këmbimit, që ne quajmë sot një realitet normal, për 1 euro, barazë me 120 lek, në të vërtet është një kurs ispostuar, që vetë. Që do të thotë? Që do të thotë nuk është kursi real i ekonomisë. Nuk është reali. Nuk është kursi real i ekonomisë formale që ka Shqipëria. Në këtë raport që kemi ne të importeve dhe eksporteve, nevoja për euro është që ajo të shkojë diku tek si që ka qenë 120, e ke parasysh që u stabilizua... 120, që shkojë 120, 121, 122. Pra, kjo është një lëvizje tektonike. Njëzë e sa lektereja, thua ti, i ka ullur... Ne kemi sot inflacionin më të ullët
në rajon. Besoj se kanë dëgjuar që Dorit Ben Ahmeta e tha që e ka bërë qeveria. Dorit Ben e tha, bëni këtë. Disa herë 6.7% tha kemi. E di pse e kemi? Sepse kursi këmbimit të euros, euro në të gjithë vendet edhe dollari bashkë me dollarin, në të gjithë vendet e rajonit euro është forcuar. Dhe dollari është forcuar. Në Shqipëri është forcuar vetëm dollari. Pse e dihet që? Sepse euro ka filluar të bjerë për shkak se këtu prurjet kanë qenë kaq të mëdha, saqë kanë ndikuar edhe te inflacioni. Këtu Manival thotë që në raporti i asaj agjencisë ndërkombëtare të pasimit parave thotë që këtu futen nga aktivitetet kriminale, duke përfshirë edhe korrupsionin, se këtu futet edhe korrupsioni 1.6 miliardë euro në vit. Në vit. Po. Të cilat dranazhohen në ekonomi, se duhet kuptosh domethënë, nuk është se thjesht ndërtohen, jo vetëm të ndërtimit, dranazhohen ekonomi, futen në ato kapilarizohen në ekonomi. Nga forma nga më të ndryshme. Por, lokmën e madhe, natyrisht, e ka ndërtimi. Ndërtimi me rreth 600 milion euro. Shiko tani, 3-4 e kompanive që morën lejë ndërtimi 2020 në Tiran, nuk kishin kapacitetin financiar për të përballuar vlerën e investimit që duhet të bënin për lejën e ndërtimit që kishin marrë. 3-4, 81 në mos gaboj ishin. Do të thënë 3-4 raportet e tyre se kishin mungesë. Kanë qenë 103 kompani. Që usku, kanë pas lekë. 103 që u studiuan, 80 kompani nuk kishin para. Si do ta ndërtonin? Që do thotë? Si do? Atëre, këto janë para që, jo se s'kishin vërtet. Po, pra, se po se theu, nuk kuptoj më po. Se kuptoj njerëz. Pra, këto, çka do thotë? Do thotë që këta kishin para, por nuk e kishin deklaruar. Kishin aty. Do të thënë kishin me çanta para. Tirana është vërtet në Shqipëria në përgjithësi. Është këtu një lavatriçe të vërtet për pastrimin e parave së produktit kriminal, që prodhon krimi. Dhe kush është gjeneza e kësaj? Ky krim, nuk e di, sociologu mbasi ka drejtë ka shikon nga perspektiva sociologjike. Unë them që dy janë hallkat kryesore, do të thonë dy janë kolonat kryesore ku mbështetet fuqia kaq e madhe e krimit në Shqipëri. E para një është fakti që këtu kjo qeveri aktuale, pra dëshira e kryeministit Rama për të ardhur në pushtet ishte kaq e madhe, saqë ai bëri një pakt me djallin. Dhe e ka thënë ai, domethënë në mos gaboj shkullak aleanca me Qelbësirave ka qenë 2013. Jo, ka pranuar Rama më mbrapa. Po. Domethënë që ka pranuar Rama më mbrapa që pse kishte nevojë për këtë element. Pra, tani si funksionon kjo? Në momentin që ti i jep futesh në marrëdhënie me ta, nuk del dot më nga marrëdhënia. Ja, e vështirë është se pra, nuk është një marrëdhënie që ka një fund me ata. Del. I vdekur. Jo. Del. Ose duke dalë nga jeta. Jo. Duke dalë nga Shqipëria. Jo, ose kryeministi është më i fuqishëm, i eliminon. Është vetëm mënyrë për të dalë. Është pak me sepse të gjithë mendojnë që nuk do të vëmë dhe në fund. Nuk të gjithë mendojnë që nuk do të vëmë kryeministin në fund. Ministri ndërhyn dhe i eliminon eksponentë caktuar, momente caktuara për interesat caktuara. Jo, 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 kur bashkëpunon. Çështja është kur bashkëpunon. Po edhe kur bashkëpunon, i mbyll gojën. Atëherë më shumë akoma kur bashkëpunon. Edhe kur bashkëpunon, i mbyll gojën. Dhe ne kemi patur shpesh herë ngjarje që nuk janë zbardhur dhe kanë patur prapavi politike, sepse politika vetë ka qenë interesuar dhe po të shikosh disa atentate mjegullohen ka ca pista të çuditshme që hynë në lojë, për cilat arsye se ka dorë shteti që ekzekuton. Jam dakord. Janë të interesuar njerëz politikës që të kryejnë krime të tilla, të mbyllin gojën për të folur për bashkëpunimin e tyre. Për rastin që tani kti ka shijuar kjo gjëja. I ka shijuar sepse në fund fare ka qenë produktive, do të thënë. E suksesshme. Pra, e suksesshëm sepse në 2017 këto janë para, domethënë. Jo, jo, s'është vetëm ajo. Ai ka qenë i suksesshëm në gjithë këto garat elektorale që ka pasur. Që ka pasur mbështetje të jashtëzakonshme, OFL-ja. Ishte mekanizëm që u përdor pikërisht për të shantazhuar dhe për të vendosur në rriesh në një moment caktuar, disi trajton se tani janë bërë si sindikat. E disa lekë kanë paguar 90% e atyre që kishin në listë. Jo, s'ka paguar lekë ata, kanë paguar me vota. Ata kanë dhënë besën, s'ka paguar me lekë. Un kam raste pafund. Po na thuaj një. Këta. Se budalla jam të them emër. Në rast të fundit ka shkuar ka pagu. Dhe ti e di shumë mirë. Tani, që ka shkuar ka pagu valla. E dini që kishte emër në listë? Do të thënë saç më dhe ti. Kush për shembull? Po ku di edhe? Do të thënë emër ti. Jo s'te, jo. Tani, shikoj se si është problemi. Problemi është këtu, teksa ja lëshuan ja dy batare. Këtu mekanizma, valla. Zotri, unë nuk përmend emra. Ata e dinë vetëm. Jo, problema që them ylli unë nuk shqetësohem fare sepse kam fakte për gjithë secilin emër që përmend. Fakti më ai vjen bjetit u fakt. Çfarë fakti ka? Zotri, kjo që thashë nuk është akuzë. Fakti është brenda lloj. Ti di gjithë.
O, ti ju di. Çështja AFL-s. Pano. Zoti Soko. Hadi do mblesh mua ta mbaroj apo. Zoti Soko, vazhdon të trupësh Arianë. Jo. Soko. Do t'i them vetëm dy fjalë. Jo, pas Sokos. AFL-n, është për AFL-n. AFL-ja përveçse ishte mekanizëm për të grumbulluar vota, në njëra anë kishte edhe një specifik që unë kam thënë vetëm një herë dhe më pas nuk përmend më. Ishte legalizim i pasurisë së trafikante. Sepse sot trafikantët... Ose i legalizuan, duke... Duke i certifikuar... Sepse duke parë një vendim nuk arriti në konkluzionin. Nuk mund më të jetohen të nesërme. Ose i legalizuan, ka edhe në gjithë, ka paguar në gjithë. Nuk di, unë nuk kam prova që kam paguar. Po di që kanë shërbyer. Kanë shërbyer për vota, këtë e dimë siguri se kam raste konkrete. Por më pse beton vota? Nuk lejo të jam me lekë vota. Lekë vota. Hajde të bëjmë kompromis. Bëhet janë për shumë miliona, po bëhet shumë për shumë para. Nuk kam prova për ta thënë këtë gjë dhe kur nuk kam prova unë preferoj më mirë thjesht. Por si mekanizëm ishte nga një ran shantash për fushat elektorale, nga ana tjetër, pasuria që unë gelej do të ishte legalizuar. Po, fal, ku i ke provat për vota? Megjithuan s'kam provat të them për lekë. Sepse unë i kam mbuluar gjitha fushata zgjedhore, çani dhe kam parë jashtë selive të partive, kam parë njerëz. Ka prova njerëz që ata kanë punuar për vota. Ngjarjet kriminale na kanë treguar, ka përgjime, ka vëzhgime, ka pafund. Prova, disa nga rekordet kanë dalë në publik, të tjera jo. Tani, unë mbaroj, jo më jo, unë jam i gazetar që mbuloj çështjet e prokurorisë. Dhe kam parë aq përgjime, po për jashtëm opsion e lekut. Nuk po e përjashtoj, unë nuk kam prova thash për këtë gjë. Nuk kemi prova as për vota pra po them. Për votat kam pra se ka disa dosje hetimore, ke një 339, ishte me e provuar me vota që kishin funksionuar për llogari të një force politike. Nga ato AFL-s. Nga të gjitha format, grupe kriminale. Flasim për AFL-n. Grupet kriminale. Po flasë për listën e atyre që kishtë OFL-ja, më drap. Soko, të konkludoj? Pra, që do të thotë? Do të thotë që ky mekanizëm i ka pëlqyer sepse ka funksionuar, ka qenë suksesshëm. Kështu që normalisht një pjesë e sabotimit bëhet me dashje. Pra sabotimi i luftës kundër krimit, ose më saktë kultivimi i krimit, ujitja, prashitja, se do të rritet ai. Më kupton që të rritet duhet prashitur, duhet ujitur, ja, OFL-ja, si punë e kësaj që tha Klodi. Për shembull, pjesa e ajo që nuk u pa në publik ishte fakti që, ore, këta që merrin këto certifikatat në AFL-ja, do me thënë që ishin të pasër tashmë. Së mund të kërkosh më gjatë tyre. Sepse ata në basë një ligjë janë... Pastruar. Po, janë hetuar, janë ndjekur, janë... Kujtë unë, i kam bërë gjitha ato dhe në fund fare kam marrë certifikatë. Këta janë vrarë më vonë, Klodi, këta që janë pastruar në AFL-ja. Jo, do të kujtojmë në një rast, por nuk ditë ketë, me thënë. Mendoj. Pra, tani, çështja është si ka ardhur revolucioni i krimit. Shumë interesant për shumë të Dumani, se edhe unë, një lloj si kolegët, nuk merren fare, sepse nuk i mbajnë të më emrat, e të dua. Por çfarë pash? Nuk e Dumani është. Domethënë ishte bër, është bër krimi tani, kishte filluar merrte një strukturë, kishte marrë një strukturë korporate. Pra kishim këto, ky ishte si tip grosisti. Që merrte dhe jepte porosim, më kupton, domethënë vinin tek ky merrte çmimin e shumicës, edhe e delegonte me pakicë. Më kupton, një lloj si dikush i vetë blen miell me shumicë. Ky dilleri si këta që vinin. Vetë dhe pastaj edhe delegonte. Domethënë ky ishte një formacion korporativ, i cili në fund fare patjetër që do donte të administratë një ditë. Normal. Pra do të fillonin, krijoheshin, të krijoheshin sindikatat kriminale. Po do marrin sekretare, se do sekretare ai. Se s'mand më gjithë ato porosi. Duhet të sekretare do të. Po patjetër se komunikimi do të bërë me administratë. Pra, kështu fillon edhe ne krijojmë strukturat për këtë gjë. Do të shpyrë një industri. Ato shifra, që atë regojnë, ka industri Shqipëria që ka më të vogla se sa ato shifra. Industri që njëhet si industri që llogariten në kontributin e tyre në prodhimin e brendshëm bruto, bën gjithë ato. Dhe janë më të vogla se ato shifra. Patjetër. Ajo shpyen industri. Nuret rrëfimet e Nuredinit ishin të tmeshme sepse jo më larg se sot apo dije, shkullak, Spaku ka urdhëruar që ata që nxjerrin dëshmitë e Dumanit, domethënë do dënohen, do shkojnë në burg. Jeni e dëgjuat këtë? Po. S'është para herë. Asnjë lajm. Prit më tani se kjo ishte shumë e ashpër. Asnjë lajm i ri ylli. Po prit më se s'pyet aty tani, pyet as kullavu. Jo, s'ka gjë më. Se dhe ti duhet ti s'ke frikë nga kjo gjë? Fare. Bravo. E kam marrë disa herë një urdhër tillë, s'më bën përshtypje fare, se i njoh limitet etike. Kolegët kush na ndjek? Që të vazhdojnë të botojnë. Dhe të vitë së pakë në të nëjë gjithë. Të vërteta. Tu pra është diskutimi. Si e ka këzëtari të një. A me po sigurisht. Kjo është diskutimi. Po flasë për spekulime. A, të vërteta. Të duhet të ndajmë. Jo spekulime, jo, të vërteta më sigurisht. Po e gjeti gazetari. Po e gjeti gazetari. Gazetari nuk ka si përgjegjësi për ta ruajtur sekretin e kanë institucionet i zbatuese se ka gazetari. Me të gjitha kodet, jo është në interes publikut gjerë. Çështja është
ato që thuhen në publik, a janë të gjitha të vërteta, këtë duhet të diskutojnë. Në 339, nëse e mbani mend, e ke nxjerrë në emisionin për gjimin e parë për Vangjush Dakon, të solli spaku urdhër, më solli më pas mua urdhër krimet e rënda dikur, ne vazhduam publikimin, nuk ishte asnjë pengesë. Më ka ardhur një 3-4 herë të tjera një urdhër i tillë, po për sa kohë ke fakte dhe prova, një gazetar nuk duhet të jetë i friksuar dhe mund të vazhdojë normalisht punën, nuk ka ligj që e pengon. Në rastin e Dumanit është pak specifike, sepse duke qenë se ka fol për shumë ngjarje kriminale dhe janë të rrezikuar shumë personazhe në lojë, shumë njerëz për cilët janë marrë porosi për t'u vrarë, bosët e krimit janë në liri e tjera me radh, SPAK, me sa duket, është i friksuar se në njëri nga dëshmitarët mund të ekzekutohet dhe mund të hiqet qafe dhe mund të zhduken provat. Pra, këtë diferencë duhet bëjmë, por ama gazetari në vetvete nuk ka pse të ruaj sekretet e SPAK-ut. Momentin që e konfirmon që lajmi është i vërtet, ka gjithë drejtën e botës, sigurisht duke mos u bërë shtytës apo nxitës në krime. Ky është qëndrimi. Okay. Se shkullaku se tash me fol, po... Dakord jam me ty. Jo, dakord me Klodi. Jam të spojë të them, seriozisht, jam shumë dakord. Po që se janë të vërtetat i botojnë. Lajme. Po. Ti ke gjithë për thënë këshu për ofensiven që nisi SPAK-u për këto, për këtë gjithë? Po duke ofensiv, më duke i shkres që po mundohen të ndalojnë diçka që e kanë zirë vetë. Sa jo dëshmi nga SPAK-u ka dalë, s'ka dalë nga ne. Rëfimjet i Dumanit, më kupton? Po ta këshim zirë, ne kuptoj që ta këshim grabitur gazetarët nga nëjë dosi, apo... Ajo, SPAK-u e ka marrë dëshmi, SPAK-u e ka në zirë. Që kanë të drejtë e të gjejë, ne, gazetarët? Jo ta grabizim, po ta gjejë. Unë është, thelbi është që mos... Po që se është e vërtet, jo SPAK-u, po dhe OKB-ja të vinë nuk ndalon dotë. Pra ndaj thëmë që kush i kalet i në zirë, ti botoj. Okej, atëre. Soko, në pikpamjen tuaj me që farë shini dhe sajnë kriminalizuar është ekonomia shqiptarës? Atëre, krimin e ekonomi shqiptare, pra të thash atë shifrën, sot presupozohet që një nga industrit, dy nga industrit kryesore të ekonomisë shqiptare, që është turizmi dhe ndërtimi, janë me profil të fort të para si vjen nga krimi. Natyrisht që shifra konkrete, apo hamendësime që mund që kanë bërë, qoftë një raport që ka nxjerrë Moneyval, qoftë një tjetër një raport i sponsorizuar nga Banka Botërore dhe OSB-ja, mos gaboj, dikur në 2018-2019, tregon që shifra e ndikimit ose paraja që vjen në Shqipëri zakonisht e kalon atë nivelin e 7-8% të ekonomisë shqiptare. E kalon këtë nivel dhe po çfarë në këtë rast çfarë rrezikohet? Ja të marrim vetëm rastin që ju përmendët disa herë të ndërtimi, ku është një pastrim klasik, ë? Po. Ide para në këtë rast edhe i parave të krimit. Po. Për shembull, një ndërtim e kemi duket që është një flusk shumë e qartë që mund të plasë dhe cilat mund të ishin pasojat? Pasojat, shiko, se kjo është, në qëse do t'i futesh në fund, pastaj pasojus pastrimit paras dhe kush efektin ekonomik, kjo është, shiko që apo ndodhë tani? Një fenomen shumë shqetësues, se kam datë do të sepse do kohë që t'a sqarosh. Ka e raport të Bankës Qendrore Shqiptare, që thotë që është rritur kredia për shtëpi. Është rritur në shifra maramonca. Kredia për shtëpi. Pse ka ndodhë kjo? Njerëzit të mëkuar, të mikluar nga fakti që këtu çmimet e shtëpive janë të larta, tu mund të bëhet biznes të mirë shtëpi sepse ka shitje shtëpish. Çfarë po bëjnë tani? Po marrin kredi, po blejnë shtëpi dhe po shesin shtëpi. Dhe ky është një fenomen shumë i zakonshëm që ndodh tani. Dhe njerëzit e kuptojnë që po blejnë shtëpi në, domethënë po e bëjnë si tip tregtie këtu. Po e bëjnë si një tregti normale, ku blejnë shtëpi në grop, presin të rritet vlera në momentin që rritet vlera sepse besojnë gjithmonë që vlera e shtëpive vetëm do të rritet, sepse ka disa kohë që ndodh kjo. Dhe presin, në momentin që rritet vlera, ata e shesin prapë. Tani çka ka bërë kjo? Kjo ka bërë që shumë banka të ekspozohen ndaj kredive të shtëpive. Çka do të thotë ekspozimi i bankave? Ekspozimi i bankave na kthe pak në kohë, në 2009. Çka ndodhi me krizën në Shtetet Bashkuara të Amerikës? U dhan lek për shtëpi në vlera që nuk ishin realisht. Kjo solli goditjen e sistemit bankar. Në Shqipëri, në momentin kur çmimi i shtëpive do stopoj të rritet. Po. Do të thënë erdhi stopoj një moment. Po. Po. Do stopoj një moment. Nuk po them do ulet, po do stopoj një moment. Po. Ajo që krijohet zakonisht në momente të tilla, fluskash, është paniku. Të gjithë ata që kanë akumuluar shtëpi,
për të shitur, do mundohet të shesin sa më shpejt. Sepse këtu nuk kemi aq njerëz për të mbajtur ato shtëpi. Natyrisht, kemi njerëz që kanë 3, 4 shtëpi, 5 shtëpi, 6 shtëpi, edhe 8 shtëpi. Gjysë pallati ka njëri. E ka gjysmën e pallatit vet. Edhe ka për të shitur. Në momentin që ai do shikoj që ka stopuar kjo rritje e blerjes, do ketë pak luhati, pak rëni, do vetë ashesi. Kë do ndikoj kjo? Të gjithë ata që kanë marrë kredi me shtëpi, shtëpi me kredi. Dhe natyrisht që të ekspozuar në këtë pikë janë bankat. E njëjta gjë që ndodhi edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ky është shqetësimi për mua. Sepse në momentin që pastaj goditë banka do të ketë Po, është problem, ai është problemi kryesor. Zoti Shkullaku, krimi ka ekzistuar dhe do të ekzistojë gjithmonë, domethënë, si në të gjithë botën. Edhe pastrimi i parave, një pjesë e mirë e botës është ndërtuar me këtë para, dhe sot në vende shumë të rëndësishme, në vende elitare të botës, të perëndim, pastrimi i parave është një fenomen shumë, por edhe i kontrolluar dhe i kujdesshëm dhe siç është Londra, po themi, apo të marrim Shtetet Bashkuara dhe të tjerë. Por, krimi ka marrë për masa të frikshme në Shqipëri, dhe kjo, përse me ndoni situata, ka mbritur në këtë pikë? Shiko, kjo është kjo fenomen që pse ka mbritur këtë pikë. Me një fjalisht për shkak lidhjet krimit me politikën. Kjo është e parë. Nuk është fenomen i ri, kjo që ka ndodhë, po ndodhë sot tek ne, është një fenomen që ka ndodhë rreth viteve 80. Kryesisht në Italinë e Jugut, veçanërisht në Sicili, në kohën e Falcones dhe të generalit Della Chiesa, është një fenomen që një jetë me përjashtimi vetëm këtu është që akoma s'kan filluar dritën politikanë. Pra, kjo është ndoshta faza e fundit, ku larja e sapeve mes banditëve do shkojë dhe ke larja e sapeve mes atyre që e kanë, që kanë lidhur fijet. Pse ka ardhur kjo situatë kriminale? Kjo situatë kriminale, ne kemi dëshmuar hap pas hapi, kemi qenë këtu dhe kemi parë se si ka ardhur duke u agravuar. Ju sollë shumë 2005-s, por jo vetëm në kohën e Berishës, por edhe në qeveritë të pashme socialiste, pavarësisht një lloj dëshire fëminore që kishte Fatosnanë, shoqëroi në të fort, edhe të pitën në Gojxhin, po ishte deri këtu, pra nuk kishim lidhje të mirëfillta të krimit në politikën. Me krijimin e organizatës rilindjes, këto lidhje morën një formë të organizuar. Pra, fillimisht u krijuan tash të quajturat grupe që Edi Rama e ka mbrojtur publikisht, grupet për mbrojtjen e votës, ku rreshtuan bandit mirënjohur, të cilët provokuan dhe trazira dhe rrëmuja në vend, dhe pastaj këta bandit të grupeve të mbrojtjes së votës, që ishin pjesë organizatës rilindjes, u kandiduan për deputet, për kryetar bashkish, për drejtor të rëndësishëm, për shefa, për drejtuesit kyç të administratës publike. Dhe ndoshta jemi rast i rrallë ku të paktën ja 20 individ të tillë u dogjën, u shkarkuan nga parlamenti, nga bashkitë e tjerë, dhe ishin gjithë me rekorde kriminale. Pavarësisht këtij fenomeni, ne kujtojmë që kryeministri atëherë pa dalë botërisht, duket tek Fevziua, nuk e di ku doli në një emision, dhe deklaroi që këta janë njerëz që janë pranë popullit, këta janë njerëz që i do popullit, këta nuk janë njerëz si puna jonë, të kazanit mediatik që rrim kafeneve, të rogë njerit e tjere tjere, këta janë njerëz që rrim pranë halëve të popullit, që janë halët të popullit, i shërbejnë komunitetit, dhe si tila to janë deri dhe lavdia e Partisë Socialiste. Ne dim gjithashtu që përveç këtyre që këto u faktuan, ne kemi pas rastin për shembull të ministrit brendshëm Sajmir Tahirin. Kone Zotit Tahiri, që është ministri më i gjatë i historisë politike shqiptare, ministri brendshëm, në atë detyrë, e mbaj mend të atë periud që grupe kriminale të caktuara kontrollonin lagjet tëra Tiranës, nuk po dalin në Elbasan, në Kruj, në Durrës, e në Vlorë, që duhet kishe leje të posaçme, për të kaluar në zonat caktuar, por edhe në Tiranë. Ata ishin njerëz që nuk ushtronin presion dhe raket vetëm mbi biznese, dyqane dhe njerëz thjesht. Ata ushtronin presion dhe mbi politikanët. Shumë politikanë ishin të varur prej tyre. Dhe këtu ne dim se si rrodhën ngjarjet dhe deri se sa pas 10 ditë denoncimeve më në fund dosja Sajmir Tahirit u hap dhe u pas se çfarë lidhje kishte ai një pjesë e tyre. Ne kemi për herë të parë raste dhe prandaj them që kjo do të arrijë, ndoshta do të arrijë një shkallë më lart ku politikanë caktuar të majorancës
ato figurojnë dhe në dosje të shërbimeve sekrete, sepse dhe të huaja partnerët, sepse dhe rasti Tahiri dhe rasti që përmendi Klodi i Avdylajve të tjerë to kanë qenë përgjuar dhe nga shërbimet. Kemi të dosje Dragheta që nuk po fliket më një sekund. Draketët, ta mbaroj. Dhe po thosha që kemi raste për herë të parë që politikanë caktuar për shkak parave të korrupsionit ata i kanë depozituar kompanë biznesmen të ndryshëm, ka qenë tradita, të cilët gjithsesi e fitonin si të thuash pasurinë e tyre nëpërmjet ca punëve, punë publike me gar pa gar, po ishte një aktivitet ekonomik i favorizuar korruptiv, po nuk ishte një aktivitet kriminal i mirëfillt. Sot kemi politikanë që janë aksioner me element kriminal në shoqëri të ndryshme që prodhojnë para dhe fitojnë para, eksponent të majorancës. Politikanë thoni ju. Po, po. E sigurt. Kemi bandit të mirë njohur që përfitojnë tendera dhe koncesione nga para tona, që ligji ndalon, ata pra fitojnë. Pra, kjo bën atë ndryshimin që thonë ju që si ka mundësi që ka marrë këto për masa krimi, sepse krimi tashti nuk është çështja se ka më frikë shtetin, jo. Krimi tani e kontrollon shtetin. OFL-ja, vërtet që një presion dhe kriminelve dorës dytë, dhe përfundoj me sekuestrimin e një makine, që ata të rështoshin prapë në zgjedhje dhe mos mendoni që mund ndryshoj pushteti. Por në fakt, janë kriminelet që nuk e lejojnë më pushtetin të trathoj interesat e tyre. Pra, unë e shikoj që shteti është vënë të radhë në komandën e tyre. Mjafton të shikojmë përgjimet e Dibrës për të kuptuar fuqin që kanë element tillë. Mbi kryeministrin, mbi kryetarin e komisionit të rendit, që ka qenë ulësiu atëherë, mbi këtë tjetrin qefalin që ishte dhe këtë komision, mbi drejtorin e policisë që i thoshte vllam çon bulqis atje nxjerr në gjons do të vinë Tiranë. Pra të gjithë këto tregojnë që krimi është tani ai që drejton dhe po të duan, nuk mundet, nuk është rastësi që njëherë kapet kajmaku me 20 kg kokainë, njëherë kapet kosi me ton drogën durës. Të gjithë këta, njëri del që është këshilltar i Erion Velis, njëri del që ka qenë bashkëpunëtor i afërt i Edi Ramës, njëri del që ka qenë drejtor, njëri që është drejtor. Pra të gjithë ta nuk është rastësi. Do të ishte rastësi që ose do kishim një rast ose dy. Të gjithë ta janë kontingent i organizatës rilindjes, nuk kanë ngadalë. Dhe ky është problemi që këtë radhë krimi është në atë pikë që unë mendoj që shteti sa do të mobilizohet jo FL spektakolare të bëjë. Por edhe ku e diun, si janë cilin këtu dhe FBI, nuk kanë që bëjnë krimit, përderi sa të kryet edhe faza e fundit, që është faza e shpërbërjes, që shkon me eliminim të kokave që nuk janë vetëm kriminelit, po janë dhe politikanët që janë pastyre. E dim që në Elbasan ka politikanë që kanë qenë pastyre, e dim që në Vlorë ka pas politikanë, e dim që në Shkodër ka pas politikanë, dhe në Tiranë sigurisht, dhe në nivellet më të lartë. Zoti Tushe, përveç këtë shpjegimit politik që është i rëndësishëm, a mundet me gjemë dimon për profesorin? Po, ju dëgjoj. Përveç shpjegimit të zotit Shkullaku, vëtë kolegëve të mi këtu, që është mjaft e qartë që ka një pravavi politike, sepse nuk mund të ketë një zhvillim kaq të madh, krimi, dhe kaq hapur, ne vëmë re që shoqëria ka filluar të kriminalizohet totalisht. Që nga adoleshent që arrestohen çdo ditë për vepra të ndryshme penale, dejt e vrasjet, trafiku i drogës dhe ngjarje kriminale të përditshme. Tani, unë ju kam dëgjuar ju shpesh dhe edhe sociolog të tjerë. Tani, okej, e konstatojmë dhe e shojmë të gjithë, sidomos të rinjtë të janë në këtë fush, shërbejnë në këtë fush. Si i bedhë se puna? Shikoni, e para njerë që për të vazhduar atë tezën e Shkullakut, unë jam dakord për të para se të përgjigjem për pyetjen tuaj, unë jam dakord që situata është me të vërtet shqetësuese, sepse jo vetëm gjeografia e krimit është përhapur tej për tej, jo vetëm intensiteti, krimi po rrjedh si një limfë në gjithë damarët e shoqërisë, dhe kjo, si pas gjykimit tim, ka rrezik të na çojë në një moment që të shkepen te gelat e shoqërisë, do të thënë të ndodhë një fenomen që kjo shoqëri të bëhet e pajetushme. Mjafton të them që në qofë se pjesa atyre që përlargohen nga Shqipëria, në qofë se për para kam pasur motive të karakterit politik,
çështje që kanë të bëjnë me varfërinë, synime për karrierën, për edukimin cilësor të shkollat e fëmijëve, një pjesë e tyre e madhe tani po ikin pikërisht për shkak të intensifikimit të krimit në këtë shoqëri. Pra nëse do vazhdojmë që krimi të dominojë në këto përmasa, atëherë do thotë që do kemi akoma largime, sepse po e them sinqerisht, tani më krimi nuk është më një metaforë mjekësore, po është një realitet i vërtet dhe që po banalizohet, që po bëhet akoma më i keq. Dhe mund të bëhet dhe i papërballueshëm, siç e tha shkullaku me të drejtë, në qoftë që pikërisht ata që janë bordin e shoqërisë, ata që kanë detyra dhe përgjegjësi, do të qëndrojnë, do të vazhdojnë të bashkunojnë apo të qëndrojnë indiferent. Ndërkaq për t'ju përgjigjur pyetjes suaj, është e vërtet kjo që po thoni ju. Këta kriminalë që bëjnë këto krime me gjak të ftohtë, që organizohen dhe strukturohen, që kanë një, si thua, një lloj ministeti brenda tyre dhe që është shumë i fuqishëm, janë pikërisht ata fëmijë që janë ata që janë qytet, ata fëmijë që do bëhen qytetarë të nesër. Krimi po rrjedh si një limf, sepse në këtë shoqëri po krijohet një ide që tek fëmijët që për të qenë i suksesshëm duhet të jesh i fort. Koncepti i të fortit, i dominantit, ideja se gjithçka bëhet me forcë dhe jo me gjunë armës dhe jo me armën e arsyetimit, të gjitha këto po bëjnë që të kemi nivele të tilla. Natyrisht, ne kemi krimi minor që po zmadhohet, që nga ata që vjedhin lekët në shtëpi, deri tek ata që merren shpërndarjen e drogës, që ata fenomenet e bullizmit në shkollë e keni parë, janë fenomene ky që po zgjerohet kriminaliteti minor. Pikërisht këta pastaj do vazhdojnë akoma dhe më tej. Pra, struktura e krimit nga pikpamja moshore tani më ka filluar të bëhet diverse. Domethënë kemi jo vetëm kriminalë të stratifikuar, të njohur profesionalisht, profesorat e krimit, por ne kemi filluar të kemi dhe krimi minor. Kemi adoleshentë që merren me që bëjnë punë të këqija në fillim dhe nga këto punë të këqija siç është droga, kujtun, vjedhjet e vogla etj etj. Këta janë kontingjenti që do bëhen nëse kriminalët të nesërmes. Unë mendoj që shëndeti i shoqërisë shqiptare është duke u përkeqësuar. Dhe unë mendoj që nuk mjaftojnë diagnozat, qoftë këto diagnozat që bëm sot, që po bëni ju me ata me kolegët shumë të nderuar që keni aty në studio. Unë mendoj që jemi përballë një situatë alarmante që duhet vlerësuar. Duhet vlerësuar se ka të bëjë me të sotmen dhe me të ardhmen. Krimi në shoqërinë shqiptare po demokratizohet. E ka thënë Ferit Zakaria, intelektuali amerikan, dhe unë jam i bindur që tek ne tani më është demokratizuar. Çdo të thotë, që ndeshim kudo, ndeshim në familje, ndeshim në shkollë, në rrugë, sa më lart ngrihet aq më shumë niveli i krimit shfaqet pasaj, dhe nëse është ky nivel që krimi bashkunon me elitat e shoqërisë, veçanërisht me elitat politike, me ata që unë them janë në bordin e shoqërisë dhe duhet të mbajnë përgjegjësi për këtë situatë kriminale. Dhe unë mendoj që sa më shpejt të reagojmë, sepse nëse llumi i krimit po trashet, dhe nëse do vazhdoj të trashet, do thotë kjo shoqëri do bëhet e pajetueshme dhe pastaj gjërat do të zgjidhim për fat të keq manu militari, me dhunë, me forcë, me krim. Okej, profesor, po ne shpesh, shumë, u përmend tu edhe mafia italiane e shumë viteve më parë. Por jo e gjithë shoqëria ishte arrinte për masa inkriminimit të këtij lloji. Pjesa dërmuese e rinisë shqiptare kërkon fitime të shpejta dhe sigurimin e pasurive marra mend se me çdo kosto. Një kohë fare të shkurtër me çdo kosto pa llogaritur asgjë. Ka një ju tërheq kjo gjë e shihni si një gjë shumë të rrezikshme. Pa diskutim, kjo industria e shoqërisë së konsumit. Pa haruar këto, politikën e gjitha këto, po kjo? Pa diskutim. Ka një situatë shoqëria shqiptare ku një lloj, sepse natyrisht po të gjeneroj paraja e krimit dhe po të shikojnë që nuk është rruga e punës së ndershme ajo që të pasuron, po është rruga kriminale ajo që të sjell të ardhura pa limit, atëherë do të thotë që kjo sjell deformacion social në shoqëri. Dhe në i farë njëre të rinjë dhe sot që po të vini re, kuptoj që diploma, shkolla nuk të jep dojnë gjë, bile këj proletariati i të diplomuarve në shoqëri shqiptare vjen vërdal shoqëris, sepse nuk, her pasere nuk gjenë vënde pune, nuk ka vënde pune për të inkorporuar në tregun e punës. Ndërkaq, janë rritur ambicjet shumë të mëdha, po të vini re të rinjë nuk pranojnë të venë për vënde pune ku mund të paguen me 400.000 lek, me 350.000 lek, me 500.000 lek. Natyrisht arsyetimi i tyre është i shëndosh në pamjet parë, se thonë që mund të bëjun me këtë rogë dhe si mund të ndërtoj familjen.
Mi po kjo posil shumë fenomene negative, ndërka që janë nën goditjet e fortat shoqërisë konsumit, njerëz që kërkojnë të konsumojnë pa limit, mbi mundësit e tyre, dhe naturisht kërkesa për një konsum, mbi mundësit gjithmonë të fut në rrugë kriminale, do kërkosh rrugë të tjera, të tërthorta, apo të drejtë për drejta, të cilët pasaj do sjellin pikërisht zgjerimin e krimit në shoqëri. Largimi nga shkolla, largimi nga puna, nga institucionet e shëndetshme të formimit dhe të sigurisë morale në këtë shoqëri është ana tjetër e problemit, është generatori që ushqen krimin. Po ne nuk humorëm me këtë, ne humorëm me krimin fait accompli, me atë që lexuam që tha gazetaria dhe i theksuan dhe ju. Por unë mendoj që ka një prababi krimi nga vjen, dhe këto kanë të bëjnë pikërisht me shturjen, me dobësimin e institucioneve të sigurisë morale, sikurse shkolla, familja që po del nga binarët, niveli ulët i prindërimit, niveli papunësisë i lartë, përdorimi i superfianteve, zgjerimi i përdorimit të drogës, të alkoolit, fenomene të tilla të cilat janë karburant që ushqen krimin minor, krimin e adoleshentëve, krimin e të rinjve dhe pastaj këta bashkohen me ekipin e madh të kriminalëve të stratifikuar, të cilët ja kanë marrë dorën dhe që kërkojnë të imponojnë shoqërisë që të pranojë, më lejoni ta theksoj, frika më e madhe që kam është që kultura e krimit po zgjerohet në mënyrë të tillë që kërkon të na imponojë, të heshtim, ta pranojmë fait accompli. Kjo është situata. Dhe të bëhemi në një farë mënyrë. Po kjo është bërë normaliteti. Po pra, epidemi, po ky epidemi të Dorjani. Është urdhoni? Është bërë realitet dhe mundë, por është bërë e pranojmë gjithë dhe është bërë epidemi, thotë Çani. Është po është të mërshme, që është një epidemi e cila ose do të diagnostikohet dhe do t'i bëhet operacion kirurgikal tani, sa metastazat e ti nuk e kanë përfshirë gjithë shoqërinë, dhe të genat e saj nuk janë shqepur deri në fund, ose nesër do t'jetë vonë. Kur s'duam ose s'kemi mjek për t'a bërë këtë operacion, profesor, pastaj problemi e vjen... Kjo është e keqja e madhe shoqërisë, pastaj kjo që... Atëre, zoti Soko, zonja Lala, dëgjojmë, jo, dhe se të shtoj dhe një pyetje kësaj, të një vizje për të hyrë të kjo, që të mos që themi, mos vazhdojmë këtë pjesën që ka sociologu. Dëgjojmë shpesh lajme të abishme tipit sekuestrohen 5 milion euro, sekuestrohen 10 milion euro, sekuestrohen 7 milion euro. Kapen 2 tonë, kapen 25, sa ishte kokaina që u kërdu? Duhet të themi, duhet të nënvizojnë gjithërësishme këtu. 25 shfarë? Kile, kilogram. Që me shifra, pano sa përkëthejnë? Sa të duesh? 50 milion e shumë. Me shumicë, edhe shpejtë. 50 milion me shumicë. Po, tani, njërës kretë pa njërë që ka mënë pasurit të dalin të eshkullagu, të frikshme dhe shtetë shqiptare nuk i ka parë fare. Nuk ka parë dhe nuk i atëre? Vetë, tani, debati që hapi profesori ishte shumë interesant. Janë bashkë aksioner. Do të kuptojmë, në qoftë do të duham të kuptojmë, në parë nga pikpamja e përgjithshme e funksionit, e mbjetesës së krimit si fenomen, unë besoj që krimi ka dy burime ushqimi, në që është para dhe pushtetit. Pra, krimi nuk mbjeton do të pak të dyja. Pa mbështetjen e paras nuk mbjeton do të, dhe pa mbështetjen e pushtetit nuk mbjeton do të. Të vrasësh, krimi është një organizëm si që është ndërtuar si organizëm çdo pjesë e jetës në këtë planet. Duam të vrasim krimi, du t'i presim burim në ushqimit. Dy rruga e nga ushqimit, para, pushtet. Pri ushqimet, vdes krimi. Nëse ti e lë dhe jam ban kordonin e ushqimit, umbilikalet e ushqimit, jam ban të lidur, a i do të vazhdoj të rritet. Ushqimin e prejtë pushtetjeve. Po, lidhje me pushtetin i mundëson dhe futin e parave. Por ka raste që krimi është për te i pushtetit, do me të pavarësisht dëshirës e mirë të një shteti për të luftuar krimin, krimi është më i sofistikuar, është më i fort, të arin të mbjetoj, dhe të sjellë ushqimin tjetër që është paraja. Po i prem këto të dyja, krimi fillon edhe merë, me temi fillon edhe, del nga këshin. Alienohet, ndryshon fort. Alienohet. Vazhdo me ndryshon fort. Shqipëria një vend të mërësisht i vogël, edhe anë ti të gjithë të njërës që dalin me sekuestrojnë kaqë për me fushata. Ato për sekuestrimin, ato për sekuestrimin dhe këto të kapjeve janë, ti sekuestron 5, i ke falur 55. Ti kape 2 kile, i ke ka kaluar 2 tonë. Ato është amnistia fiskale, që a i doli nga këshillimi kombëtar. Këpëtoni shkrujti vetë letrat edhe tha që
Populli ka vendosur ta që të bëhet amnisti fiskale. Po, se ishte shumë në populli besi po priste faktikisht që të bëj amnistia. Pra kjo është një mundësi për të përsosur për atë pistë. Po patjetër, nuk diskutoj. Domethënë, është të gjitha këto çojnë ushqimore. Çojnë ushqime dhe e bëjnë më të fortë, më të madhe dhe më të sofistikuar krimin. Dhe ky është problemi që kam unë. A ju thot profesori, alarmi që thot profesori që kjo nuk është një gjë që ndalon diku më. Është si tumori, rritet derisa të vdesë. Nuk ka një fund kjo, pra që rritet krimi shkon deri në këtë nivel e pastaj qëndron aty. Jo. Ajo derisa gëzapton gjithë shoqërinë. Shikoni çka ka ndodhur, fenomeni më i që përmendet shpesh nëpër media dhe nëpër emisione televizive, është fenomeni i ikjes së shtëpive të barit në Angli. Në veri përgjithësi. Djel, po. Djem të rinj, kryesisht djem, domethënë, të rinj që nisen marrin kredi. Marrin borxh, më ditë këtë? Marrin borxh sepse kosto ja shkon të 22.000 pound për të vajtur në Angli. 18 ka shkuar deri në 17 deri në 22.000 pound shkon pagesa. Ky është fenomen sociologjik tashmë. Pra nuk është një rast izoluar që erdhi njëri mori kredi. Jo. Këtu janë krijuar edhe edhe industria ka krijuar edhe ndërmarrje. Pra ke diti ku të vesh të marrësh lekët. Është ai fajdexhiu aty, i cili ti jep lekët ty. Ti vjen, merr lekët, shkon aty tek shkon në Francë, fillon atë, domethënë bën atë pagesën. Pra ka krijuar rrugën kjo. Po këto janë të gjitha hallka të cilat janë pjesës atë të tumorit, të gjitha. Krimit. Sepse ai mendon që do të bëj para aty në Angli, do i paguaj jo vetëm 22.000 pound vetë. Po do sjellë këtu në Shqipëri edhe 50 apo 100. E nga këta 100 veta që ikin, njëri do dali që do sjellë 1 milion, 2 milion, 3 milion. E do ta sjellë dhe kështu rritet krimi. Pra fillon kur divohet që në shtresën e poshtme, aty poshtë, tek njerëzit që kanë halle, që kanë probleme, e në fund fare ti e del e shef atë pas 10 vjetësh që vjen si kreu i një bande kriminale me 100 milion dollar. Për këtë drogën anë. Tani përveç kriminalizimit të brendshëm, a Shqipëria tani një vend që eksporton krim? Dëgjojnë shpesh që banë për banda shqiptare në Europë. Sërdon, porti këtu, porti atje, Ekuador, unis nga këtu, u vra këtu. E të rëvën shifrat. Ose këta të vlorës... Jo vra njëri. Këta të vlorës sot... Klodi banoj në Spanjë dhe në vëndet... Po shifrat të regojnë ylli që në vëndet e bashkimit e Europian, ne kemi patur Belgjikën që vetëm në pak muaj vitin e kaluar kishim të vrarë dy eksponent botës krimit nga Elbasani, të cilët rezultojnë të me rekorde tani akuzën dhe e tyre të pushohet se përshkak vdekjes, po Nureddin Dumani implikon gjare shumë të rënda, bëhet fjalë për Arjan Spahiu, nëse si që një ndryshë Arjan i vogël, një eksponent i bandës Alibejve që u shpjegova me herët e pasan. Arjan i vogël ishte i vogël në trup që, apo? Jo, kishte nofkën, se këta njën edhe me nofka, do më thonë, dhe ndërjë janë si dhe... Arjan i unë është gjithë kjo që ishe këtu. Dhe Bledar një herët, 5 dita kështë e për këtë punë kështë shtu. Ndërkohë që një tjetër personaj... I këtë darjanë e më jo, se nuk është me të vajtë... është edhe dy që thua këto gjera, për shumë gabim. Jo, shumë gabim, për shikojnë. Shumë gabim që i thua këto, sepse ti nuk e di se që sy shikojnë atje. Thadër. A ty ka të drejtë. A si e më zbënë të drejtë. Kjo, rakim, sepse edhe për të aseruar. Gjithë unë të apit shaka, për mëse bëj pu me njerëzit. Edhe për publiku për të aseruar. Ajo rrugë ka dy funde. O burgun, o do të vrasin. Njerëz që kanë jetuar deri në fund jetës, njerëz nga këto e ke. Njerëz që janë marrë me atë punë dhe kanë jetuar fundin e jetës, që kanë vdekur krevat. Po mirë, nuk e kuptojmë këtë gjë. S'ka ndodhur. Edhe dëgjoj, nuk është kaq që shikoj se ne ngandonjëherë i shohim bardhëzi, po këta janë personazhe me shumë guximë, me shumë kurajë, që bëjnë këtë punë. Do ta themi edhe këta anë tjetër të medaljes, se është e thjesht thua krimi, droga, krimi, droga. Siç do thoshte e drama. Por ylli, ecë provoj një herë valla. Sado që na duken shumë, prap janë pak. Ti nuk di tjetërën që se më lejon këllit të... Po prap janë pak në raport me kriminalitetin që prodhon këtë vënd. Se kjo është një vënd informal, mund të prodhosh në dhe më shumë. Prap janë pak në numur, po të relativizosh. A i dhe thoshe është kjo. Këtu tani ka filluar që kriminalet e vërtet, kur them kriminalet, jo vetëm vrasit, po edhe vrasit. Pra përveç tyre të drogës, trafikantë të drogës dhe drogave të rënda, si kokaina, këto gjërat, heroina, tani dhe kriminalit e tjerë që janë vrasës me pagesta që thamë më kërë për jo këtë, këta ka filluar të ndjeve dhe keqë, se të shofin që po banalizohen nga ca personajët cilës s'kan fare eksperiencën e tyre. A ki jemi në këtë pikë. E ke parasysh u liesh njësot anisit të dari sot ty, që ke 20 vjetë në karjerë, të dari një gazetar i vogël dhe të bëj portë për shumë. Ti si do ndjesh.
Shumë dihet ai kriminal personist, ti si ka ndalë asu nga qeni Rixha. Që dinë. Flas tani çka provoi. Të imagjino po ti dish. Po ka filluar, ka filluar tani një rivalitet i egër midis. Jo, po dëgjoj. Në muajt e parë nuk lejon ndonjëri. Rivalitet i egër midis syra. Sepse nuk pranojnë më këta bosat e vërtet, që këta janë, këta që kanë eksperiencë për bëhe, nuk pranojnë më të shohin, se kujdes ti harron dhe pjesën e famës. Këta i dalin në ekran, këta bën të famshëm edhe. Këta i dalin në ekran. Këta më këta, jo atë. Duan dhe këtë atje. Pa tjetër, është pjesë e famës, është diskutohet. Jo, bosët e vërtet kanë përshtypjen se nuk kanë interes. Po flasë bosët e vërtet. Pikërisht. Ata nuk kanë interes. Po këtë janë duhet të janë të mençur shumë. Ata nuk kanë. Disa prej tyre ne nuk i njohim. Ne si ti e si gjetëm, ne nuk i njohim se ne. Tani, ne nuk i njohim. Mund të them, a mund të them një batut? Të vogël, por nuk është batut, është vërtet fakt. Batuta lejohet në këtë. Jo, por nuk është batut, nuk është shaka. Do ta them si batut. E di ti një një veçantë të krimit në Shqipëri që ndodh në Vlorë. E di ti që ndryshe Klodi nga të gjitha qytetet e tjera, vrasit në Vlorë, ata që vrasin për lare sapet, pas vrasjes, në vend që të fshihen, e di ku shkojnë, te lungomare pin kafe. Pas vrasjes, shkojnë te lungomare. Dhe bukura është që njerëzit që ju është vranë njeriu, e din shumë mirë ku të gjejnë, se sa ata nuk fshihen, shkojnë te vrasin lungomare. Kjo është një perle pa parë. Këtë ta thonë njerëzit në Vlorë. Ndryshe nga çdo qytet tjetër ku një vrasës vret dhe shkon fshihet, fshihet më vlash duket. Për shumë ditë derisa të harrohet, këta shkojnë te lungomare bla. Kjo është perle pa parë, sepse duan të duken se janë vlonjat, janë të lezetshëm. Duan të duken, nuk rritot pa u dukur. Edhe që kanë bërë vrasje. Po, unë të them, po, mor, po. Okej. Okay. Ja, shumë Klodi ky i ka shpëtuar ky detaj. Pra, ose jo, më fal, kjo ishte më shumë për profesorin, kemi... për sociologun. Po, profesori ku di kush del lungomare? Jo, jo, jo. Si fenomen. Ti më duhet të shkret. Do të vlonjat, kështu që janë të vlonjat, do të thotë që u preka shumë nga kjo, Parabola ju e erja. Jo, po nuk i kema, se në një një të shumë. Mos dile lunga marë, profesor. Mund jetë pak elektrarizuar, kam përshqipje mund jetë pak hiperbolizuar. Ariani e thotë të gjë, sepse të ashti fillon biznesi atje. Është biznesi. është turizmi dhe ka atë mos dali njerëzit, mos shko njerëzit lunga marë. Tani, të bëj dhe një pjotje të fundit. Klodi, duat edhe një prinqje. Këtë dhe na falimentove lokale. Shifra që jemi ne dhe një eksportus i krimit. Se duke patur parasysh, Arjan të lutem. Por do më falë. Duke patur parasysh në trafiket e drogës, një eksport krimi ishkë. Kemi fuqinë tani se thonë që... tani, edhe ndoshtë ambase e frym pak Klodi këtë gjë. Që shqiptarë, shqiptarë, shqiptarë. Se edhe mafia tjetër e vëndeve tjera nuk është e vogël, apo jo. Atëherë, unë të që... Pikë së parë nuk bje dakord... Duke si kërë bënë gjithë shqiptarë. Zoti, zoti Qani, se... se? Nuk, shiko, nuk bje dakord. Për këmë? Për këtë pjesë. Për lungomaren. Që vjen lungomare këtë pikë kafe. Ju keni unë e thash, tuaj, ma edhe e thash pak me. E kishe për batut më. Patjetër, okay. Unë nuk thash që ky është rregull me. Po, e ka thënë, nëse ndodh, ndodh në atë qytet se janë të lezetshë vlonjatët, pra dua të them, këta që ashtu bëhen të famshëm, pra dua të dalin, dua të shijojnë një kafe, dua të. Këtë e them në mënyrë sportive apo jo më? Po, okay. Pra, tani pse më kundërshton kokën? Dhe është bërë kaqë e rrugës krimi të Dalianit sa ata pinë me kafe. Jo, mendova mos e them në mënyrë faktike. Pra me faktet ju. Po, se unë qëndroj te fakti, unë nuk dal dot për te fakti. Gazetari pra, ne jemi skam, në Klodi që flet nuk flet me fakti. Kështu që unë dua të qëndroj vetëm te fakti. Zoti Rakim me burime, atëre burime në lidhje me pyetjen tuaj. Të vetëm fakti, ja, se, Arjan, të lutem, se do konkludojmë se kemi edhe një pjesë tjetër të rëndësishme. Okej, shkurtimisht, në lidhje, dua të ndale vetëm dy momente tek pasurit. Ju pyetet që pse shteti nuk shqetësohet në raport me këtë pasuri. Nëse ju bëj një bilanc të OFL-s në një investigim që unë kam bërë në Tiranë dhe Shtëpi në qeshor të vitit kaluar, më rezultonte sipas agjencisë administrimit të pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara, nga lufta një vjeçare që bëri qeveria për OFL-n, rezultonte që ishin sekuestruar vetëm 13 automjete, një njësi tregtare, pra një dyqan të ndryshe, dhe një llogari bankare në shifra të papërfillshme. Dhe unë mendoj që shteti i mbyll syt, për shembull po të kapësh këtu, resorti Golden Resort, ku u zhduk janë prenga, u dërgua janë prenga, pra ai që u mor peng për drogën e të vllajt në Britaninë e Madhe. Janë ishte një viktim kolaterale, u mor peng dhe sipas prokurorisë është vrarë dhe trupi i tij nuk është gjendur, ai resort i cili kushton miliona euro u lirua, spaku nuk ka asnjë reagim. Janë kishte resortin? Nuk e kishte Jani, grupi kriminal që e rëmbeu e dërgoi në një resort në pronësi të Altin Hajrit, një personazh i botës krimit nga pjesës së Ashiakut. Ai resort u konfiskua fillimisht, u la i lirë, vazhdo njëtën normalisht pas një në shqecimi.
Po këtë duhet ta thot drejtësia, nuk kam se e them unë. Unë po t'jap faktin që nga sekuestrimi, trupi janë prengës nuk është gjetur, janë resorti, sesh, por resorti është i lirë. Ekziston. Është i lirë. Ne kemi 10 janë ne kanë gjur, po. Ne kemi 10 dhe shohim para syve 10 resorte vezulluese, asnjëri prej tyre nuk është në sekuestro dhe nuk janë para të pastra. Ne kemi një dosje e Ndragetës, që erdhi nga Italia dhe që kishte fakte konkrete të përfshirjes të zyrtarëve shqiptarë, ne sot nuk kemi një rezultat të hetimit nga ana e prokurorisë së posaçme. Po nuk kemi, pra unë po t'jap fakte, pastaj ju analizoni. Ndërkohë, lidhje me pyetjen tuaj, a eksporton Shqipëria krim? Ne kemi të vrarë, vetëm në Ekuador, në mos gabojmë, ka vajtur në 4 numrit vrarve. Imaginoni një vend 4 shqiptarë të vrarë në Ekuador, mbi fundit, Ergys Dashi. Po jemi një vend me 2 milion banorë, Çani, e kupton? Jemi një vend me 2 milion banorë, po në raport, dëgjon. Kush janë ata që janë vrarë? Çani, të lutem. Kush janë ata që janë vrarë? Të lutem. Po të kemë parasysh vetëm e dish biznes me këta apo jo? Patjetër, patjetër. Se pse duhet, por fane se po ç'sh, po pse duhet? Po se do ta bëj krahasimin me ato që edhe këta do i bëjnë ndalojnë, nuk pa ndalojnë këto plotë. Nuk po të thotë po ndalon, pyetja është a eksportohet krim shqiptar jashtë? Po ajo thotë janë vrarë 4. Po pa tregon që ka eksport krim shqiptar. Janë 400 që janë. Po nëse më përpara nuk kishte vrasje shqiptarëve, nuk kishte sepse nuk kishte pranim shqiptarëve në Ekuador. Tani ka kishte pranim shqiptarëve në Kolumbi. Në 10 vitet e fundit për shkak të një studimi që kanë bërë në kuadër të një burse me Fondacionin Erste, njëri nga agentët e DEA-s me cilin unë kam patur kontakte, më ka dëshmuar dhe është i cituar në shkrimin tim që në 10 vitet e fundit dhe në mënyrë eksponenciale është rritur prania e shqiptarëve në vendet e Amerikës Latine. Ky është Vladimir. Okej, në çështë ju shikoni Vladimir. Tregon që Shqipëria po futet në rrjetin e globalizimit, vllai, shumë vende të tjera. Shqipëria ndryshojmë krim pra. Ne kemi qendra tani kemi filluar të eksportojmë thot pra. Shi, në këto. Kaç fuqishëm mund të bëni? Mund të dëgjoni më tani mua bëni. Në këto nivele jo. Nuk kemi. Lajmi mirë. Pse është sarkazm ka ky? Pse është lajmi mirë? Po ka sarkazm tani se. Pse është lajmi mirë? Edhe ka dhe mënyrën e vet ko të thonë. Patjetër, po të argumentoj më pëlqen sarkazmi. Sepse edhe një katunë si Shqipëria me pak milion banor, u fut në tregun ndërkombëtar të krimit atë kësaj, pse ku është problemi? Do futen vetëm në BE, do futen vetëm këtu. Bile në BE, tani ju folë diçka edhe një konkludo. Po eksportojmë krimet e saj përket kultivimit të kanabisit. Ne kemi sot shifra dhe statistika konkrete që kemi të mitur kanabis që shkojnë. Kanabisi i mirë, Klodi jashtë pihet, siç pihet ky i Lezaratit që ishte marke mirë, ky që vete tani nga gjithë vendi pëlqejet jashtë. Ah, bravo. Kjo është, kjo është. Kjo është pyetja e bukur. Jo pyetse edhe a u ecën të shkretën. Ti s'e ke provuar asgjë? Një herë dhe i ka me një mikun ton që s'ta them dot se Lazarat jo nuk na pranuan. Ha? Mos e cigare është diku. Kishin një operacion aty. Po provova thon. Jo. Ikëm në një fshat më poshtë në Buk, aty s'kishte do 6 orë ta sjellim, tani ikëm në Greqi vetë. Me një koleg kam qenë, nuk provon gjë. Domethënë unë akoma nuk e kam provuar. Po këtu po flitet për droga të rënda, këtu kanabis i duket kot apo? Dhe s'ke nevojë. Nuk ke nevojë thoj se ti. Mirë. Mirë. Po. Klodi? Atëherë. Kesh regjia. Sa i përket eksportit krimit, ne kemi sot statistika konkrete që të miturit po përfshihen ndjeshëm në shifrat larta në kultivimin e hashashit në Spanjë kryesisht dhe në Britaninë e Madhe, po përdoren të miturit që dërgohen edhe mbase me konsensusin e... Të miturit skuptohen fare, thonë se s'ke çu bën aty. Jo, po se, për shkak të moshës, pra për shkak se u shpëtojnë dënimeve. Nuk arrestohen këta as në Britani. Jo, arrestohen, por kanë dënime më të lehta në raport me një më të rritur. Ti bën një pyetje Klodit? Po. Është shumë e rëndësishme me qemi të kjo pjesë. Po Klodi, sepse gjithmonë më ka intriguar në fakt, e ka intriguar një detaj që nuk e di pse s'mendet më tani. A vazhdojnë të ekzistojnë këto mushkat që i quajn? Si mushka? Femrat mushka. Ke pasur që i marrin në që e marrin drogën në bark, e fusin në bark dhe pastaj kur vendisin atë në hopën xherin. Si në bark, më në bark duhet po, tre dhe. Po pse nuk e diti këtë? Vdes. Apo e vën me një mbështjellje tjetër. Ke gabim. Jo, e kam parë nëpër filmat e Escobarit, po. Në përgjithësi e bën femra, duke di pse. Jo, vetëm Kolumbi ka ndosë femra. Kolumbi ka ndosë, Kolumbi që merë dhe vajzët a i. Kemi patur edhe meshkuj, kemi patur një rast të një ishtë trajneri. Dhe policina e pse duhet të bëjnë. Shtu që sa në bëj fare me ndoj se ka të vika ishtë vituar atë ashtë. Nuk përdojt majo, nuk përdojt majo. Atër ka shumë teknikat avancuar, a qanis ka nuk e kejte. Lemyll që shua, lemyll. Tjetër, në Amerikë të nuk qëmë gjene. A, u të shgënjela, shkënë prisa e përgjët tjetër.
droga jonë mbrin deri në Amerikë. Ja, në çfarë kuptimi? Domethënë në SBA shkon. Ja. Jo, ne kemi në tjetër linjë ylli, ne kemi kryqëzimet e rrugëve të kokainës dhe heroinës. Ne jemi vend tranzit përgjithsisht. Ata kanë vet, ata e sjellin nga Kolumbia. Ata kanë lidhje me Meksikën. Ata kanë Meksikën aty, Kolumbia aty. Ata kanë zero zero protein vet. Në Amerikë ne kemi vetëm kontrabandimin e qytetarëve. Okej. Po për të përgjigjur Çanit, ka aq shumë teknika të reja zoti Çani. A se vë ndyshimi? Aq shumë teknika të reja sa u shokohem, domethënë se sa përpara janë trafikantët e drogës në teknikat që ata përdorin. Ylli dikur i sili me shishet e verës. Pra, mere kokaina, trete në verë, vinte në Tiranë, në Shqipëri, në mënyrat të ndryshme, me ekspert. Distribuohej. Mënyrat e fundit, na thua, dy mënyrat fundit. Tani, nga bananet kaluam të pulat, po vinin pulat tani nga Brazili. Jo, të pulat, kishim rastin e kromit, për shumë. Pul me ishe kjo nga Brazili, sot. Të qymirit, më fali. Rasti qymirit, një rast i cili, personalisht, nuk ishte shkuar në mendje. Kjo diesh me çfarë ishte, ishte pula, ishin pula. Po, ishte një rast i prositur nga Maqedonia e Veriut, po, i ardhur nga Brazili dhe Maqedonia, sepse pulat realisht vijnë nga Brazili, bananet janë nga Ekuadori, pra duhet parë specifikisht. Po ishi fut brenda pulave, ishi fut kokaina në pula brenda. Po, po, ka rasti që merren dhe robat lagen çani, hidhet kokaina, pra ka teknika nga më të ndryshme, ka nga më të çuditshme, pra janë të gjalla. Nuk është e di më di, po pastaj nuk dikon se e fundit e fundit e fundit. Kur ja zoti çani, zoti çani e fundit. Je më tani unë të bëj këtë pyetjen e si thua të e fundit të djallit, si thua. Po mirë, ja po u bë kjo amnistia fiskale. Ndoshta bëhet kjo gjithë dhe falen ato, gjithë futen për banka lekët dhe fillon një pjesë e re. Jetër, jetër tjetër. Fillon nga e parë. Ata do bëjnë para prapë. Do bëjnë para prapë, përse do bëjnë amnistia e radhës. Shiko tani. Dhe më thënë tituar nuk mbaron. Kush është problemi? Po pse ti mendon që qeveria do bëjnë korrupsion? Do bëjnë, shiko. Kush është problemi? Amnistia. Kush ka qenë një ndër gjërat që na pengon neve të merremi, pra, që pengon masën e gjerë. Një nga gjërat pranuese është fakti që ti bën mund të bësh lek, pra e zëmë se bërë edhe lek. Nuk e ku ti qosh, sepse në fund fare të duhet jesh shumë i aftë nga pikpamja financiare e njërën tjetër, e duhet të nga dhe njesh ande. Më gjohë, o, Rakit. Po, së të gjohë, e do të pjetë. Se të dhënurit shpres njerëzve që mund të bëjmë para dhe të pastrojmë më pas, në mënyrë ligjore është e keqe sepse kultivon krimin. E kultivon më, e rritë. Pra ti e kultivon krimin. Duke i thënë atij që vazhdo vëlla, sepse po bëre parat, para do të vinë një amnesti ti bëj. E bëre një amnesti. Hape e hape precedentin. Në moment që hape precedentin, po amnestit pa fund më ka patur këtu. Po për energjinë, për drejtin. Amnestit, shiko, të gjitha këto i fal. Energjinë dakor. Nuk i ka paguar ai, këta kanë qenë, okay, mund të ketë pasur probleme, dikush ka një biznesmen ka vjedhur sa energji atë kanë fal. Tani po i fal kapitalin. Kapitalin. Ti po i fal kapitalin. Qartë. Pa ti po i thua, ti vetëm deklaroj, pa kuaj 5%. Do shta dhe shteti nuk ka para dhe merë 1% dhe shteti këmë oma. Shteti ka thë ta e në qëndër. Pa shteti që ato të hynë ekonomia të lepë, pa tjetër, po vajtëm për banka normal, po u ashtu. Dhe ka dhe një pozitive. Pra, ju thoni që nuk është se s'jellë një pozitive kjo, që fute dhe ato, mbaro dhe... Dhe merë vendim që të mbarojnë. Sa vota duen që të betë kjo, pa? 71. Me 71 betë kjo? Po, më besit. Fiskale? Ska nevoj për vota dhe lullit, fare? U beka kjo me një. Ylli, po të flas me këta. Çdo gjë që ka çuar. Ylli, po të flas me këta, vllaçi qeverisin sot. Po të bësh mua betë kafe më, për çef, jo ti kërkosh informacion se gazetar. E di ç'të thon, janë të bindur. Të kujton New Yorkun. Të thon si Las Vegas. Jo, jo, një edhe New Yorkun. Okej. Okay. Është shumë për këto. Është për New Yorkun famolla. Ka për mafia. Po mafia deri dhe alkooli donjëherë kur u ndalua alkooli. Po të gjitha. Drograt e gjithë. Pra ej, ta sikojnë këtë gjë. Thonë avarse, nuk është fundi botës. Kush e ka bërë këtë? Kush e ka bërë atë? Zega, si për shumë këtë e ka bërë. E përmëndi pa nuk. Për e ka fjarën, e përdojnë se argument, unë thëmë. Tani, ashtë argument që ne duhet thejme mimo të akord, me që janë bërë atit të bëdhe këtu, unë thëmë jo, se ka kaluar një 200 vjetë, dhe tani, unë thëmë duhet këtë modele tjera të zhvillimit. Po dhe bota nuk është se ka, i përdor prap dhe bota këtë gjeda një... Të gjitha i përdor, të gjitha i përdor. Puritan, vetëm në edhe. Jo, nuk duhet në këtë përmasa dhe krimi në to, është banalizuar. Tu është pra këtu, banalizimi dhe reziku i shtuar dhe reziku shumë i madhë. Shiko, nuk është problemi se këtu ti ke spekulant bursash që të vinë edhe këtu pasrojnë paratë. Se kjo bota me këta bëhet. Si shbën Londra, për shumë. A bravo.
City of London, ka, mirë me këta, janë shumë dakord, këta janë spekulantë, më dhe njerëz që ba, trektojnë kapitali. Pa, pra, dhe kjo kontrolohet. Dhe kjo nuk është se të kultivon diçka tek njerëzit e thjeshtë, nuk të dëmton njerëzit e thjeshtë. Po. Po pastrim para së krimit ose krimi o krimi, shitja e drogës, vrasja, gjëra të tilla pra. Ky është dëmi më i madh. Se nuk është se po vjen ai spekulanti i bursës edhe ai mbyllim i sy për atë. Që krimë është fare, dhe... Fare shkurt publicitet, arë jam pjatë sigare në të një ti në kone publicitetit. Mështë të thuaj dhe i themi. Është e, ka tre herë sot një thotë gjirem. The government of Albania që qeveria e Shqipëris is strongly committed to the fight against corruption. Shumë e përkushtuar kundër korrupsionit në një mënyrë që në fakt i kalon përkushtimin e saj të mëparshëm dhe për këtë duhet ju përgëzojmë dhe t'ju nxisim. Është vërtet e stërmadhe. Kush e mendonte deri pak vite më parë se në këtë vend do të ndëshkoheshin nga drejtësia figura politike të rangut më të lartë. Duhet të kemi shumë besim, shumë vullnet dhe bindjen e plotë se Shqipëria e 2030-s do tjetë një vënd modern në aspektin e marrëdhënieve të shtetit me qytetarin në pikën që korrupsioni si një smundje e shumë përfolur dhe kudo ndodhur do tjetë histori. Perceptimi nuk është realiteti. Sot ne nuk jemi mbledhur këtu për të ndryshuar perceptimin e askujt. Jemi mbledhur për të folur për realitetin. Realiteti është se pavarësisht çfarë syt e televizioneve, raportet e shqiptarëve të veshur me kostumet huaja, apo grupet e interesit, të palëve që përfaqësojnë interesat caktuara, ne po bëjmë progres në luftën kundër korrupsionit. Sot jemi në këtë konferencë për të ndarë arritje konkrete tonat në luftën kundër korrupsionit. Dhe kjo është bërë mundur fal dy faktorëve që ne sot jemi këtu. Vullnetit ton politik të palëkundur për të mbështetur reformën në sistemin e drejtësisë, por dhe mbështetjes së vazhdueshme të miqve dhe partnerëve tan në këtë rrugtim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Sigurisht se ndoqët materialin filmik ishin momentet shkëputura nga një konferencë streditore të organizon të Milva Ekonomi, më duhet, apo Vilma si që këtë. Milva, jo Milva. Milva Ekonomi. Konferenca ishte 3 ditë, pa, no? Për... Ishte, disi më duke marja, simpozjumi ujqërve si të mbashtojmë delet, me temë si të mbashtojmë delet. E në këtë valë të nëzetë, dhe më thënë, edhe mund të na ishte kursyër kjo konferenca. Dhe më thënë, edhe tre ditë për luftën e madhe që po zhvillohet kundër korrupsionit. Tani këtu e vërteta është që ne nuk është se kemi, nuk kemi fare opozitë, opozita është leshe li, po ama edhe i dalë qeveria tani dhe këto të bëjnë luftën kundër korrupsionit, qeveritar, ambasador, por dhe punojnë sa administratës që u futën brenda dhe disa herë ishte kyçur dera nga e, që të mos dilin e. Tani njëriu që foli krejt ndryshe nga lufta për krimin aty, që tha rrezikun e krimit, që e cituam në shkollak në pjesën e parë. Po. Ambasadori Rykim tha se qeveria është shumë e përkushtuar në luftën ndaj korrupsionit. Ka bërë hapa ta luftë së stërmadhe, tha, përpjekje stërmadhe. Ja ç'mendoni ju për këtë deklaratë? Po ç'mendoj tash ti? Kjo është një show. A ne më këtë po. Ja të... Të vazhdoj? Jo, jo, vazhdoj. Di shka për më shënonin në rëgje. Jo, s'ka problem. Ky është, të thosh, unë një show që nuk është, nuk e kemi me showin për e të parë. Më thënë, qa është, është show për propagandistik. Qa ka si qëllim? Ka si qëllim që fytyrat më të erta të korupcionit në Shqipërit i paraqesi si ëngjëjt që po i luftojnë atë. Sigurisht që mund të ketë budallënjë që edhe mund të hangë të, po unë nuk besoj se kamë. Do më të mbas 9 vjetësh, sa u bënë kanë pushtet, njëzit e dinë. Unë besoj që këte e ditë ambasadori Amerikanë. Ambasadori Amerikane, jam i bindur që e di me saksi, që gjysma saj sale,
kanë pasuri që nuk justifikojnë dot. Që kryeministri i vendit ka i shtëpi që për mua kostot që kanë nuk justifikojnë dot. Është një kryeministër që veshët vetëm janë 5 fishi rrogës tij. I bën sumizura me copa të ardhur apo stafat me rroba qepës nga Italia. Shumica e tjerëve kanë shtëpia deklaruara, pa deklaruara, pasuri, vila, makina, të cilat nuk janë justifikueshme me të ardhurat që kanë. Ambasadorja këtu duhet ta ditë dy fishtë më. Njëherë se mund të ketë parë vetë me sytë vet, dhe dyta mund të ketë dhe raporte që shkojnë në ambasadë apo denoncime që shkojnë dhe nga qytetarët shqiptarë. Po çfarë është kjo? Kjo është pak a shumë e ngjashme se është faqja qesharake, që ne atëherë nuk na bënte përqesh, por na revoltonte, kurse tani mua këto më bëjnë përqesh. Në fillim ka qenë 2015 nëse zgaboj, një konferencë e tillë e madhe u bë për policinë me një titull Droga, lufta kundër drogës, një histori suksesi. Kur Donald Luz. Folosa Emir Tahiri. Ë? Folosa Emir Tahiri atje. Në kohën e Donald Luz. Po, foli Edi Rama. Sa ja, i kemi atë ta japim. Sinkroni 2. Sa Emir Tahiri. Pastaj njerëzin se ja ta mbaroi. Hapi shkullaku. Pastaj po, po. Fusim numrin 3. I rezultat i përpjekjeve të ture, ne besojmë se kultivimi i përgjithshëm i kanabisit në Shqipëri është shumë ullur. Lufta kundër drograve të balitshme dhe krimi të organizuar ka bërë një hap të stërmadh për para. Pra, disa vjetë në parë... Ambasadorja, jurikim nuk është lodhur, as të mendoj një fjalë më të ndryshme. Stërmadh ka thënë Donald Lutz, stërmadh ka thënë ajo. Njëtën fjalë. Të njëtën fjalë, se i bie në shkurt, kupton? Dhe çfarë ndodhi ne kur mbaroi kjo konferenca e Donald Lutz? Ta doli që gjithë Shqipëria është mbjellë me drogë. Ta doli ministri i përfshirë në trafikun e drogës. Ta shti, a ka shqiptar që mund besoj që kjo është një përpjekje stërmadhe e Edi Ramës dhe atyre që kishtë ati rrëthe qarkë ambasadores për të luftuar korupcionin? A ka shqiptar që nuk e di kush qëndron mbrapa çekapit, sterilizimit, PPP-ve, të rrugëve, të koncesioneve e me radhë të inceneratorve, nuk e di ambasadorja se kush është mbrapa? Këtyre. A, qoftë kjo është një përpjekje e stërmadhe për ta luftuar korrupsionin, duke bërë sa më shumë korrupsion, që njerëzit ta kuptojnë që janë të korruptuar, kjo po, është një përpjekje e stërmadhe. Pra është e partizani, është e vesti partizani, ta merim ne për Gjerman. Kështu që unë mendoj që e vetja gjë që kërkoj ambasadorës është në drejtën e vetë të japi vlerësime, që të tregoj më shumë respekt për audiencën shqiptare, për qytetarët shqiptarë. Do të thënë, në qoftë se kryeministri i vendit ata i trajton si budallë, ambasadorja të paktën me që thotë që ka shumë rëndësi për dy vendet tona marrëdhënia mes popujve, mbi të gjitha dhe mes qeverive, shqiptarët mos i marrin për budallë. Nuk mund të thotë që po bëjmë përpjekje të sërmadhe, pikërisht njerëzit, ajo është mund mes statyre, njerëzit që bën të kthej kokën dhe kujtohet u inceneratorët, u sterilizimi, u check-upi, u Unaza Tiranës, u kjo tjetër, janë aty ata. Ato si kemi bërë, ne? Po, a duhet të... Pra, qoftë qeveria bën show propagandistik, minimumi që mund të bëj një diplomat i rangut të tij mos bëhet pjesë. Mos bëhet pjesë. Po, ju zgjodhë vetëm fjalën Donald Luz. Po, po të jepi pamje nga ajo konferencë, aty është turpi i Zotit, janë gjithë profesorët e trupit diplomatik, që janë ul atje dhe thonë që i thonë shqiptarëve që këtu nuk ka drogë, kemi luftuar 98.2%. E drogës është duku në Shqipëri. Ndërkohë droga i sheshit, e merrin me avion, e ngarkonin me anije. Jo, po ka dhe një problem tjetër që të mos kundërshtojë dhe institucionet e veta. Ja le ta ndjekim. Institucionet e veta. Njëshin. Ja, më grive. Departamentin e shtetit. Ja më ja shikoj. Korrupsioni ishte i përhapur në të gjitha degët e qeverisë dhe zyrtarët shpesh u përfshin në praktika korruptive pa u ndëshkuar. Pra shkullak, Departamenti i Shtetit thotë, ha? Po duhet ndarë. Po nuk luftohet korrupsioni me deklarata politike, zoti Rakipi. Ndjesë. Po deklarata politike më thotë. Nuk luftohet. Çështja është që ne kemi një institucion kushtetues të ngritur me një ligj të posaçëm në kuadër të një reforme të thellë edhe të dhimbshme në sistemin e drejtësisë, që është prokuroria e posaçme, e cila fokusin e saj e ka në dy aspekte: korrupsioni, krimi organizuar. Prerjen e lidhjes politikës me krim të organizuar dhe luftimin e korrupsionit. Çështja është që ai ka përmbushur spak pritshmërit
Unë besoj që deri tani jo. A kemi histori të aferës si incineratorëve të zbardhur plotësisht? Nuk e kemi. Kemi vërtet një ish-ministër dhe një deputet, ish-deputet mazhorancës të arrestuar në ndyshimet për korrupsion, por ato nuk janë vetmi dhe nuk janë kupola ose kryesorët në ato aferë korruptive që i ka shkaktuar buxheti i shtetit miliona euro. Është koncesioni sterilizimit, i cili po hetohet prej 3 vitesh, vetëm pak ditë më parë prokuroria e posaçme ka marrë në pyetje anëtarët e komisionit të koncesionit. Çështja është që sa i duhet spaku, sa kohë i duhet, se 3 vite janë mjaftueshëm për të marrë me një koncesion të tillë. Mjafton të përmendësh një fakt. Qendra e sterilizimit pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, sipas dokumentave kanë pasur dhe zotin Soko në intervistë, sipas dokumentave rezulton që është ngritur, pra është ndërtuar me kredi nga Banka e Këshillit të Evropës, është paguar dhe interesi kredis, shteti shqiptar ja ka dhënë në përdorim privatit. Kaq mjafton për të kuptuar që ajo histori ka fajtor dhe ka përgjegjës të cilës sot janë të lirë. Koncesioni i çekapit është një koncesion i cili është duke u hetuar për korrupsion, shpërdorim detyrë, shkelje barazisë në tendera. Të gjithë e dinë se çfarë ka ndodhur me çekapin, të gjithë shqiptarët janë aty, e dinë çfarë shërbime kanë marrë tira me radhë, ende nuk kemi rezultate. Të gjithë e dinë se çfarë po ndodh me laboratorët, nuk ka asnjë rezultat. Pra kemi aq shumë histori të korrupsionit, të dyshuara për korrupsion që janë të pasbardhura, sa nuk ka nevojë të na e thot as ambasadorja. Pastaj deklaratat politike janë thjesht për show, se s'do të pranoj asnjëri prej atyre që del në një podium apo në një tavolinë dhe të pranoj që po këtu bëhet korrupsion. Çështja është që kemi kontradiktë thelbësore. Cila është kontradita? Departamenti i Shtetit thotë korrupsioni. Shiko, duhet të kuptosh. Është në çdo degë të qeverisjes. Si mund të luftojnë korrupturit korrupsionin tani? Ja ta dëgjojmë. Shiko. Nuk duhet ngatruar deklarata, atëherë Departamenti i Shtetit për kë flet? Flet për interesin e shtetasve amerikanë, të cilët, investitorë amerikanë, të cilët duan të vinë dhe po studiojnë vëndet për ku të vinë dhe i të investojnë. Dhe atyre s'ka ku i shkonë, nuk ka ku në djallë të vejë Departamentin e Shtetit, do i thotë vërtetën. Do i thotë 20 vetë, vetë voti. Të vërtetën, 20 vetë. Presupozohet i bëjnë demokracinë e bëjnë. Jo, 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 Shtetet, çdo ambasador në Republikën e Shqipërisë ka ardhur këtu jo për të bërë ty, as për të ndihmuar popullin tënd, as për të nxjerrë ty nga padia apo nga korrupsioni. Ka ardhur me qëllimin për të mbrojtur interesat e shtetit të tij, i cili i paguan pagën. Pra, ky është prerogativa bazë. Tu nisi. Ajo merr ambasadori amerikan e paguhet nga Amerika, ambasadori suedez nga Suedia, pra të gjithë do të mbrojnë interesat e tyre. Pjesa e deklaratave publike për konsum politik është në nivelin e diplomacisë. Pra e bën për konsum politik. Kjo është e para. E dyta, kemi një term të gabuar. Qeveria lufton korrupsion. Nuk ka sens fjalia qeveria lufton korrupsionin. Qeveria bën ose nuk bën korrupsion. Për të luftuar korrupsionin lufton drejtësia. Pra nuk lufton dot qeveria korrupsionin. A, qeveria është ajo që e bën ose ajo që nuk e bën, sepse është e vetmja që mund të bëjë korrupsion. Vetëm qeveria bën korrupsion. Pra, duke filluar që nga roja derës tek institucioni e deri tek kryeministri lart. Dhe kjo është shprehje e gabuar që e përdorin të gjithë. Qeveria nuk lufton qeveria. Edhe në qoftë se do donte nuk e bën dot. E lufton drejtësia. Kush është elementi? S'lan gjë pa thënë ata aty. Kush është elementi bazë? Arbena Meti për shembull bërtiti shumë jo, për korrupsion. Jo, ishte shumë i shqetësuar për atë që kishte mbetë nga korrupsioni, se pjesa më e madhe ka luftuar. Kush është problemi më i madh dhe kush është indikatori më i rëndësishëm? Të flisim për këto bakshishet më. Po bën këto sistemet thosh? Ato janë online edhe nuk kemi bakshishet. Se ata kishim ata maskarenjeve, se kjo ndodh edhe këtu më, se ne kemi tenderin e uniformave. U mor grupi i KVO-s, u futën ata, thua aty kishte firmos vetë 28 milionë euro tender. Dhe kjo është çesharake. Unë e dim shumë se si funksionon. Problemi kryesor që kam unë... Generalet në liri në rastin konkret. Problemi që kam unë, ne kemi institucione. Ne, qeveria shqiptare, ka 8 vjetë rjesht, pres 2021, se nuk e di akon, për 2021, ka 8 vjetë rjesht, që ka thyer një barierë. Kemi pas një barierë, ne, botës financave, që anim bariera 1 miliard. Qeveria shqiptare ka 8 vjetë që ka thyer barierë në 1 miliard euro dhe dëmë konstatuar nga kontrollet e shtetit. Shpjegoj që për këmë thjeshtë barriera 1 miliard. 1 miliard euro është gati 1/4 e buxhetit. Ka qenë për këto vite, ka qenë 1/4. Tani është 1/5, por është mbi 1 miliard. Çfarë do të thotë kjo?
ti nuk mund të pretendosh për ulje, zbutje të korupcionit, në momentin që ti ke tyre datë barierë psikologjike që kishim ne një më përpara. Pra, të ka gjetë të kontrolin latë i shtetit, më nuk është se e thot asë unë, asë se u shqetsua shumë ajo ministria, ishte, si e kishte, si e ka emra e ministria, ajo, kjo e reja, që tha, këta që bëjnë gazeta, që tha, që thonë gazetarët, që thonë për televizionet, tha, se, apo së shqetë. Reja, në gjithë atë, kjo më, dhe kujtë, Bora Muzhaqë, më si e ka kjo. Bora Muzhaqë. Bora Muzhaqë ishte ajo. Nuk e di, se si disi njofë dhe, si fityra, gjithë si. Ata ishin shqetësuar për Ibrahimin, Delinda Ibrahimin. Jo, jo, Ibrahim, po s'ka lidhje kjo Buzhaqi, nuk ka lidhje kjo. Ma aty e kishëm, atë folje ajo. Në sinkron e kishëm. Uën e kishën sinkron, po, po ajo e rresh. Nuk si mos jam. Tani problemi është dhe emrat mirë. Problemi është në nuk mund të flasi një qeveri e cila 25% të buxhetit, ne duhet të kuptuar, 25% e buxhetit është 100% e buxhetit aktiv. Pse? 75% e buxhetit shkon për paga, pensione dhe shpenzime bazë. Këtu nuk futet dot qeveria. Te paga dhe pensione do t'i japë, s'ke shamë. Çfarë imbet qeveris është 1 miliard euro. Imbet çdo vit, 1 miliard imbet. Aty i bën gjithë ato. Se 3 miliard janë kë paga, pensione, gjitha këto çfarë janë pagesa bazë. 1 miliard euro të ndëra. E 1 miliard i ka gjetë gjitha kapit. Ja gjetë gjitha të shkelit. Ne ti po më thua mua domethënë që po lufton korrupsionin. Domethënë që thash, simpoziumi i uqeve me temë si të mbashtojmë delën. Arjan e ndoqje këtë seminar ti tani. Shumë dakord me këtë thot pam. 3 ditë. Po. E ndoqja. Kurse e ndoqja në mënyrë kaq rigoroze se pash ishte një show i kishte edhe punë, s'mund ta shkruaj. Show i neveritshëm, e kupton? Po jo, po pjesa aty i kyçën ato një pjesë, kyçën brenda. S'kishte ndonjë interes mafia, jam totalisht dakord me këtë thot pam. S'kishte ato. Po megjithatë unë them që gjithsesi ka akoma dele që gënjen. Bile unë them që ka shumë dele që gënjen. Pavarësisht se ne mendojmë se kur njerëzit e kuptojnë më njëherë këtë që le themi, ka pafund njerëz që i dëgjojnë dhe i marrin seriozisht. Ka shumë shqiptar sot ylli, dhe nuk janë pak valla, që thonë e dëgjuam në televizor. Po ku e morë vesh, kush ta tha këtë gjë? E tha, e dëgjuam në televizor. Kjo është masive. Po kjo është masive, është një kategori vazhdon edhe sot. Orwelli, te ke parasysh atë personazhin. Kështu që mos duhet kot ju lidh gjitha këto, më fal. Ka shumë pingërima aty në ato podiumet të Çani sa realisht bie dakord me ju që i bindin dele. O, patjetër. Tani zonë so, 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 raporte ndërkombëtare për publikun. Përgjithsi janë shumë kritike për korrupsionin në Shqipëri. Kemi mund të na citoni. Ne jemi në vend 113. Ajt të ia, do të thënë Transparency International, që është institucioni i cili bën rankimin e vendeve sipas korrupsionit, perceptimin korrupcion. 113 jemi ne. Jemi në vend 113. Kemi qenë në vend 83. Arritëm në vend 113. Dhe nuk besoj se do të kemi ulje. Të paktën un pash edhe raportin e fundit të Departamentit të Shtetit, domethënë e shoh sepse ai është i pararendës. Departamenti i Shtetit është i pararendës i Transparency International. I vlerësimit që bën të Transparent International, dhe unë e pash dhe nuk shoh që të kemi ironi. Kudo ne vlerësohemi me notën më të ulët, jemi vendi më i korruptuar në rajon, vendi më i korruptuar në Europë, po nuk diskutoj, sepse po do në rajon e Ballkanit është më korruptuar, kështu që ai që mban rekordin në Ballkan do mbaj rekordin në Europë. E shumë vende që ne i anatemojmë për shkak të, nuk e di, kësaj ndarjes psikologjike që kemi për botës, vendet e Afrikës si quajmë ne, janë shumë përpara nesh. Pra, përveç vendeve si Sudani i Jugut, Eritrea, ka vende Gaboni, Kameruni, Angola. Në gjithë Afrikën tani. Janë para vëlla. Dhe janë para nesh ata. Dhe dëgjoj, shih ndërkohë kontrastin e madh që është Iraku vëlla. Ndërkohë që është kjo pamje, që thot pamon nga raportet ndërkombëtare, ke një kryeministër vëlla që del dhe shantazhon Bashkimin Evropian i thotë, po sa pranuat, ne do vazhdojmë. Në no, opër balkën e këto. A dhe unë kam e dhe... Ja të mbaroj. Pra, e kupton qatë vëndi jeton vla dhe aji që ndijet i fyër rama, ndijet i fyër dhe del para, del në konferencë të shtypje dhe thotë, shiko se ne kemë plosuar dhe gjitha kushtet për të hapur bisedimet të orë. Si ka mundësi? Dhe thënë, e kupton se qëfar vëndi jetojmë? Prandaj unë them, Yli, në fund të shdoj emisioni, shdo të premte, them, për të gjithë ju që s'keni mundësi të ashtyni këtu në Shqipëri, bëni mirë të largoni me njërë, të bëni valizhe dhe ikni. Brigje. Po pa tjetër, sepse... Po ku dhe të vend të shkretë... Sepse unë kam parandjen ju di, nuk kam prova, si që të thoshtë e... Lodi, nuk kam fakte, po kam një parandjen dhe një bindje,
uroj të këtë jemi gabuar, që ky vend do shkoj keq e më keq. Më rënd akoma. Kjo s'është gjë fare. E drejt, po unë do të pyes zotin Tushe. Profesor, shiko tani sa interesant është. Se dakord më të qeveria, politika, ne i kemi zgjedhur ata, në kohët e reja, në kohën e liris, pas viteve 90, ne i zgjodhëm ta, njërë partinë demokratike, njërë PS-n e me radhë, PS-n kemi tani mazhërancë, Edi Ramën, po ndoshta profesor, mos e meritojmë ne këtë gjë tani, të na ndodhë kjo. Se... Unë gjykoj që ne nuk e meritojmë që të kemi këtë situatë dhe besoj që krimi korrupsionit është një nga fenomenet më të agravuara në shoqërinë shqiptare. Madje unë do të thosha nuk është rastësor, po është bërë strategjik. Nuk është periferik, po është thelbësor për shoqërinë tonë. Pra, një nga patologjitë e rënda, kancerogene që ka shoqëria që ka kapur tej për tej atë, është pikërisht korrupsioni. E rëndësishme është që korrupsioni përgjithsisht është i lidhur me jakat e bardha. Do të thënë atë që janë njerëz që kanë pushtet, kanë poste, janë në pozicione caktuara që lëvizin fonde, sepse nuk flasim këtu për korrupsionin banal të, që prerë biletën e autobusit 300 lekë, 400 lekë apo se pagove apo nuk ta dha biletën. Ky lloj korrupsioni është infantil, është një korrupsioni i varfërisht si thua. Që që në këtë pikpa, infekcioni social i korupcionit është shumë i prapor. Këto bravurat e jashme, këto konferencat që bëhen, kujdun, ato mund të kenë blerën e tyre. Me gjitha të ju po thoshit dhe gjova Panon, po më po ashtu është e vërtet si shtot Panoja. Sepse edhe si të gjitha fenomenet e tjera, këto balkanizimi krimit është një metafor që e përdorin të huajt sa herë që duan të flasin për kriminalitetin, sa herë që duan të flasin për nivelin e lartë të korrupsionit në Shqipëri apo në vendet e tjera, me njerë kanë gjetur sintagmën, ky është balkanizimi krimit, ky është balkanizimi korrupsionit. Dhe kur duan të asulmojnë në vendet e tyre, qoftë krimin apo korrupsionin, me njerë i vënd të sintagmën. Pra, do të thotë që rajoni jonë, tu, Balkani, është një pjesë që këto problematikat e krimit, mjafton të japë një shifër, se pak për para e kaluam. Norma standardin në shoqëritë europiane është një krim për 100.000 banor. E dini sa është në Balkan, është 10 për 100.000 banor. 10. Unë nuk e di për Shqipërinë se nuk kam një statistikë, se këtu statistikat janë flu, janë do të duhet gjesh erë pas erë o statistika policore o nga sistemi drejtësisë, po ne nuk kemi të dhëna që të jenë të precize që ta pra. Në këtë pikpamje u them që niveli i lartë i korrupsionit duhet ndëshkuar me çdo kusht. E dim çfarë po ndodh apo jo. Njerëzit janë të demotivuar, janë të dëshpëruar. Dhe nga që kjo lufta me korrupsionin është një luftë në gjunjë, është një luftë që nuk po sill pasoja, dhe përderisa nuk sill pasoja, qytetarët tonë pastaj kanë dhe ata sintagmën e tyre që thonë ky vend nuk bëhet, ky vend është korruptuar, duhet ikur nga ky vend, sepse këtu nuk mund të jetohet ajo që thot Çani. Dhe këto nuk janë figurative, janë reale. Nëse do vazhdojnë që stratifikimi shoqërisë, një pjesa që pasurohet nëpërmjet korrupsionit dhe punëve të pista, pasurohet nëpërmjet zyrës, është e thëmërshme, fenomeni më i shëmtuar i korrupsionit është pasurimi nëpërmjet postit, pasurimi nëpërmjet zyrës, pra në thjesht nëpërmjet firmës, se ka të tjerë nga ata që bëjnë punë të pista, po është e vërtet, prapë ajo që tha Çani, që marrin përsipër riskun për gjërat, marrin dhe përgjegjësinë personale dhe penale, po që të jesh zyrtar dhe të vjedhësh pasurinë publike, pa të hyrë një gjëmë në këmbë, pa u ndëshkuar për këto bravurat e jashme, këto logorit që vazhdojnë të bëjë politika, nuk kanë asnjë vlerë. Dhe mua më vjen keq që edhe faktori ndërkombëtar solidarizohet ose mban qëndrim timid ndaj këtij operacioni që duhet bërë në shoqërinë shqiptare. Korrupsioni po e shëmton shumë shoqërinë tonë, po e dëmton shumë shëndetin e shoqërisë, po dëmton ekonominë, po rrit të gjitha ato pasojat që Panoja i di akoma më mirë se sa unë dhe që dëmtojnë funksionimin e shëndetit e ekonomisë. Po, profesor, që të përmbyllim bashkë, ore, të pyra për nuk më përgjigje, po në base e meritojmë këtë gjëne. Se dhe e pranojmë tani si normalitet. Nuk e meritojmë, të profesor. Duke e pranuar, ju thatë nuk e meritojmë. Po përpse, nuk të duke si ku shoqëria jone ka pranuar këtë, e pranon këtë normalitet. Si normale.
shoqëria jon e ka pranuar shoqëria jon, po unë them, në qoftë se do të bënim një, ta shikonim pak me optimizëm se çfarë mund të bëjmë në një gjë që të mos ta meritojmë këtë që po thoni. Ju, unë mendoj janë dy gjëra. E para njëherë ka të bëj e para njëherë që edhe në emisionin ton, po edhe në përgjithësi kur diskutojmë për krimin dhe korrupsionin, ka një pikpamje sempliste, gjithmonë e lidhim vetëm me rolin e shtetit dhe të organeve të tij, sikurse janë policia, drejtësia e tyre etj. Të cilat padyshim kanë rolin e tyre fundamental në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Megjithë aty u theksua që këta janë që bëjnë dhe korrupsionin, do të thënë, nga një ran. Po unë mendoj që pjesa që ka të bëjë me shtetin duhet bashkohet me pjesën tjetër që ka të bëjë me një lloj ndryshimi të mentalitetit, të edukimit, më dhe të formimit qytetar dhe njerëzve tanë, për të dalë nga kjo korraca ballkanike e defekteve që kemi në morfologji, në tipologji, në komunikim, në mënyrën si ndërtojmë marrëdhëniet personale dhe marrëdhëniet sociale. Dreqi e mori, nuk jemi kaq të qinj sa të kemi këto, që të kemi këtë situatë kancerogene në gjitha fushat e jetës. Po kjo kërkon, me domos do kërkon që edhe njerë po e them, të përzgjidhen mirë ata që janë në bordin e shoqërisë, dhe të mos përzgjidhen kështu si ajo, më duket e kishte Bilali ajo vajza, ajo ministresha. Duhet njerëz që me të vërtet të mbajnë përgjegjësi, të luajnë rolin si pas pozicioneve që kanë. Një pjesë e njerëzve të vendosur gabimisht në pozicionet caktuara nuk din të luajnë rolin. Nuk din ose nuk duan të luajnë rolin. Dhe kjo ka pasoja pasaj për shoqërinë. Po, profesor, faleminderit që ndihmuat emisionin tonë për mbrëmjen e sotme. Do të vijojmë të jemi në emisionin tash. Faleminderit dhe kolegëve. Faleminderit. Atëre, po, kolegët, edhe njërë të kjo pyetje e fundit, se unë e kam një dilemë këtë vërtetore. Dhe më thënë, një shoqëri që i pranon të gjitha këto dhe i duken normale, mbase është një shoqëri që e meritonë, nuk e bën dot të sistem vlerash. Nuk e bëjmë dot më këtë sistem. Ka një eksperiment shumë interesant. Është, nëse e merë një bretkos dhe e fut në ujtë nxet, që është i nxet me një herë, kërcen bretkos. Kërcen. Qa bëjmë? E fuzim bretkosën dhe i angrohin ujnë pak nga pak. Ajo nga... Këte e kanë bërde me njërë, sërë. Po. Në këto vëndet të arabi. Pra, jangrohin ujnë pak nga pak bretkosën. Pite njërë e ka bërë me të birë. Dhe ne tani, ne në këto momente, jemi si ajo bretkosa që na e ka ngrohur ujnë pak nga pak. Dhe sa vdesë. Dhe nuk kuptohet. Në thonë se normalin zetë ujnë a i shumë të një vdesë bretkosën. Dhe nuk kuptohet. Dhe ne nuk e kuptojmë. Dhe ne nuk reagojmë. Ky është problemi që kanë të Shqipëri. Unë jam dakord me profesorin. Nuk e meritojmë neve. Por, ne kemi pasur fatin më të keq të mundshëm, që shkollën politike në këtë vend e ka prodhuar vetëm njëri, që ka emrin Enver Hoxha. Ky është fati. Ne nuk kemi pasur ideator politik, nuk kemi prodhuar ideologji, nuk kemi prodhuar njerëz që kanë vizion politik. Këtu të gjithë që kanë ardhur në pushtet, që nga 91-shit deri më sot, janë të gjithë nxënësa të shkollës së fakultetit të Enver Hoxhës së politikës. Saktë. Ti nuk e ke, të ka shkollën një në mendje që... Ne meritojmë, thëmë? Ne meritojmë, thëmë? Ne meritojmë të shkollë. Se nuk është rasti, se nuk është se në ka ndodhëm tani. Në ka ndodhë 50 vjetë, në ka ndodhë. E që anë? Unë mendoj që... Unë the meritojmë më shumë, du më thëmë, se kjo është... Bravo. Komplet. Unë them bile që pak janë... Bile, unë them që respekt për ata që kanë kuftuar të gjithë e kanë kanikur nga Shqipëria. Se unë jam i bindu që nuk kanikur... Ata që kanikur shkete gjuna, po ta kuptojnë që të bëndhe në gjë vetë, thuj. Kush? Po, kush ka mundësi, që atë kenë mundësi të rjebë në i gjë? Jo. Mendojnë që i meritojnë... Po këta që rinë këtu së... Me gjithë të regova dhe gjithë ato emra që ke futu në kokë... Totalisht ndryshe mendoj me thënë të drejtën... Se ti kishen kokë sot, për shumëllë... Sepse mendoj që... Një sistem krejt tjetër më nga bota, ti rendite këtu një... Dhe kjo është një vend që s'ka një me këtë sistem... Ju gjitha pyjtjes në fakt, pyjtjes tuaj, zoti Rakipi. Po, unë mendoj krejt ndryshe nga zoti Qani dhe zoti Shkullaku. Mendoj që është Shqipëria, jo vetëm që nuk e meritojnë, por Shqipëria është fiks në momentin e duhur dhe në kohën e duhur që drejtësia e re, nëse ka pak seder, nëse mund të apërdorë në zhargonin e qytetarve, të marra atë kazmën edhe të filloj që ti tamam ti shkur ato flakat një... Fundin e misionin, si ku kishe eftuar jurikimin këtu. Jo, tutem. Po tutem pra, po ma lërë të marrë, ka bërë arsvetimin. Shiko, se ajo ishte në shpupër, do me të në tërsa ajo ta që shiko... Të thamë, nëse... Të parën, se pjesën e dytë të ndryshë. Juli, nësë...
Korrupsioni dha. Se tu drejtova dhe me emër dhe të kërkoj ndjesë. Ju thuaj çfarë duhet? Nëse brenda strukturës së SPAK-u ka vetëm një person të vetëm me integritet, po vetëm njëri, nuk pretendoj që të jenë as 10, as 15, as 20 prokuror, po vetëm njëri ka sot shansin dhe mundësinë për t'u dhënë shqiptarëve një dritë shpresë. E kuptuam këtë gjë. Dhe prandaj unë nuk besoj që në këtë vend të gjithë meritojnë të jetojnë në këtë derëgjë. Në këtë vend të... E kuptuam, Klodi? E, po me që ra fjala, kam gjithë dhe unë me një fjali. Gjithë se... Sa filloj unë t'ima ndëprec, nuk arim do t'a themi gjithë. Së ndëpreva gjekëtër anë. Shkullaku këse ratë ndëprevo, po... Që, së folë e farë? Folë, folë. Kurdo? Shhh, lejë të më se vëzhe, vëzhe, vëzhe. Tani. E, të ratë va kuzdo në mëjtë. Se ratë e fude... Sa fillova unë, hop, më ndëprevo. Folë, Klodi, vla, nuk folë. E po thoshe është kjo. Kërkoj fare, më nuk e përsëris më. S'ka ne, mos të bësë ku prekesh më. Jo, nuk e përsëris më e tjetër. Nuk e përsëris më. Nuk e prekur, së më su prek. Po fare, më asë më ruhet fare. Dersa e thetë më... Jo, më kjo, në fakt ndërpreu kjo. Dersa e thetë më thënë që është prekur, ka ngellur mëndje, po së mbajnë më të gjë. Ndërpreu... Vazhdoj, e mbyll ti sot. Janë duke o mbyllur ose do mbyllen shumë shpejt një 13 gjukata në gjithë Shqiprin, nga kjo reformë e rejkë për bëhet, pa do ngele shumë pa gjukata dhe po hymë një epok të re, të të mershme, jo se s'ka qënë, po dali do bëhet më sistemike në vetë gjyqësi u di. Si vetë gjyqësi, do vrasë, do vritën e? Po sepse duke o mbyllur gjukatat, ti mos pëndoj që njerëzit do rinë, do vinë në Tiranë ose... Gjukatat kanë shumë vjetë mbyllur, Marin? Jo, më jullu, jo, do mbyllur gjukatat... Asë panos është informuar. Jo, ja, shumë informuar. Fare, një nga lajmet më të rënda, është kjo gjë ylli, dhe ne shumë shpejt do flasim për të. Në këtë emision. Në fakt, Qani, jeni ju... Jeni ju që jeni pak vonë. Se ne për artë gjithësore... Së shmër lajmë i rikë. Në fakt, për pashë... Spakun që folë... Kjo, dëgjove ti që ata kjo për spakun. Në futa në kontekst. Jo, të lutem. Kam dy vjetë që kanë tonur dhe bishdojnë. Futa në kontekst. Se krimi tani do bëjnamin. Zotir Akipi taj që mbyllin. Unë futa në kontekst. Kanë pak optimiste se kështu. Pashës reaguat. Të nderuar të rishikues. Pashës reaguat, prandaj e thash. Të nderuar të rishikues. Futa në kontekst, e krimi. Zoti Qani, të nderuar të rishikues, folëm. Edhe për krimin. Edhe për korupcion. Shkëpime madhë në gjithë emisionet. Po më falë, po. Kam betru gje. Jo. Folëm dhe për krimin, dhe për korupcion. Dhe presim të ne, përsi do flasim. Po në dëgjoni, kjo është puna juaj, dhe kjo është puna jonë. Faleminderit shumë nëse na keni ndjekur, miru pafshim në emisionet e ardhshme.